kulturës, linjës dhe sportin, zotëri Hajru Laçeko, si dhe përfaqësuesit e komunave, ku nga komuna e Gjilanit kemi kryetarin e komunës, ndërsa përfaqësues nga komunat e tjera po besoj që do të prezantohen në momentin që do t'ju jepet fjala. Po para kësaj kemi edhe si pikë të katërt të rendit të ditës, kemi edhe miratimin e planit të punës të komisionit për sesionin pranveror të vitit 2024 si dhe të ndryshme. Po e hedhin në votim këtë rend të ditës, kush është për këtë rend dite? Në rregull. Atëherë, si zakonisht ne si komision për ta bërë një përmbledhje të raportit e caktojmë një deputet raportues, ku deputete raportuese për këtë raport është deputetja Milinda Tishukaj Sadiku, pra ndaj po ja jap fjallën, pas Milindës kanë të drejt ministri si dhe kryetari Alban Hyseni si dhe përfaqësuesit e tjerë të komunave për të ta dhënë fjallën e tyre, pastaj hapet debati edhe për deputetet e tjerë për të parashtuar pyetjet të cilat i konsiderojnë të nevojshme. Po ja kaloj fjallën deputetes Milinda. Faleminderit nën kryetare. Përshëndetje për kryetarin e vetëm që nuk ka përgjigjë sot nga komuna Gjilanit, zotri Alban Hyseni. Përshëndetje për ministrin e kulturës, zotri Çeko, ministrin e drejtorin e financa nga komuna e Gjakovës, nësa e kuptova, po ashtu edhe drejtorin komunal Rini dhe Sport nëse zgaboj nga komuna Mitrovicës, si dhe zyrën kombëtare të auditorit, mediat e shkruara dhe elektronike, kolegë dhe kolege të nderuar. Si që tha dhe nën kryetarja e komisionit, sot e kemi në rand ditës të diskutojmë raportin e auditimit, renovimi dhe rikonfigurimi i stadiumit qytetit në Mitrovic, në Gjilan dhe në Gjakov. Si që dim të gjithë infrastruktura sportive, adekuate është kushti themelor për përmirësimin e cilësisë së aktivitetëve sportive, si dhe ngritjen e sportit në nivelin e standarde pranushme ndërkombëtare. Infrastruktura e dim të gjithë që ka një ndikim pozitiv në pjesëmarrjen aktive në sport e që si rezultat ka përmirësimin e shëndetit, produktivitetit dhe mirëqenjen e trive cilët merren me sport. Përgjegjës për të krijuar kushte dhe për aktivitetet sportive, kushtimisht janë Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, si dhe Komunat e Republikës Kosovës. Zyra kombëtare auditorit ka kryer auditimin, renovimi dhe rinkonfigurimi stadiumit të qytetit në Mitrovic, në Gjilan dhe Gjakov, dhe më thonë janë marë, janë përzgjedhë tri mostra. Ky auditim ka vlerësuar nëse Ministria e Kulturës, së bashku me komunat e Mitrovicës, Gjilanit dhe Gjakovës, a ishin efikase në menaxhimin e projekteve për renovim dhe rikonfigurim të stadiumeve. Ministria e Kulturës dhe Rinisë dhe Sportit së bashku me komunat kishte lidhur kontratë për renovimin e tri stadiumeve, ku vlera e përgjithshme ishte 16.7 milion euro. Vlera e kontratës e lidhur me procedurë të negocuar pa publikim të njoftimit për kontratë për stadiumin olimpik Aldem Jashari ishte rreth 12.5 milion euro, ndërsa vlera e kontratave për dy stadiumet e tjera në Gjilan dhe Gjakov për fazën e parë të lidhur me procedurë të hapur ishte rreth 4.2 milion euro. Për renovimin e këtyre tri stadiumeve që janë pjesë e mostrës të zyrës kombëtare të auditimit, që nga nënshkrimi i kontratës deri në periudhën sa kanë qenë zyra kombëtare në auditim, te ekzekutimi, domethënë të auditimit, Ministria e Kulturës kishte shpenzuar diku rreth 5.6 milion euro, kundrejt 16.7 milion euro sa ishin të kontraktuara. Po ashtu, ky auditim ka vlerësu edhe procesin e prokurimit këtyre projekteve, nëse janë arritë, dhe më thonë qëllimet e përcaktuara, a janë përfunduar me kohë dhe si pas standardeve të cilat kërkohen, dhe më thonë nga FIFA edhe UEFA. Po ashtu Ministria e Kulturës së bashku me këto komuna ka pas dhe ka tregu efikasitet në menaxhim të renovimit dhe rikonfigurimit të stadiumeve. Po filloi atëherë me stadiumin olimpik Adem Jashari në Mitrovic, cilat janë të gjeturat nga zyra kombëtare auditorit. Stadiumi olimpik Adem Jashari në Mitrovic është stadium me karakter olimpik dhe me kapacitetin më të madh të ulësëve në Kosovë, ku ky stadium ishte ndërtuar si që dim në vitet e 80-ta dhe në disa raste ka shërbyer domethënë edhe për lojra ndërkombëtare. Në vitin 2014, Ministria e Kulturës kishte investuar 720.000 euro nga buxheti i shtetit në këtë stadium. Në mungesë të mirëmbajtjes, për një kohë të shkurt, stadiumi ishte dëmtuar dukshëm.
Si pasoj e këti dëmtimi, në vitin 2017 ishin investuar edhe 1.5 milion euro. Po ashtu në këtë projekt, është evidentu edhe mangësi në hartimin e projektit ideor dhe kryesor. Projektet ideore si dhe kryesore duhet të hartohen para publikimit njoftimit për kontrat, konform kërkesav të ligjit për ndëtim si dhe uzuesit të UEFA-s për cilësi në stadion. Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit nuk ishte qenë në dioni që stadiumi olimpik Adem Jashari në Mitrovic nuk ishte një titular të vetëm të pronës. Për këtë arsye, stadiumi ishte ndërtuar në disa prona, të cilat kryesisht i përkisnin kompanive në kuadër të ndërmarrjes Treqa. Po ashtu, Ministria e Kulturës nuk ka apliku ende për lejen ndërtimore, sepse nuk i plotëson kriteret për të pajisë me një leje të tillë. Një nga kërkesat ligjore për të pajisë me leje ndërtimore është që prona në të cilën kryhet ndërtimi duhet të ketë një titular të pronës. Mirë po edhe kjo çështje nuk është zgjidhur ende. Besoj që ministri do të na elaborojë lidhe me këtë drejtim, duke u nisur nga gjithë kjo, me kërkesë të Federatës së Futbollit të Kosovës dhe rekomandime të inspektorit të UEFA-s, Ministria e Kulturës, Departamenti i Sportit, në fund të dhjetorit të vitit 2018, kishte filluar procedurat për renovimin e tretë. Do më thonë, po renovot për herën e tretë stadiumi olimpik Adem Jashari Mitrovic. Deri në periudhën sa ka qenë, do më thonë, ekipa e zyrës kombëtare në auditim, Ministria e Kulturës ende nuk ishte plotësu para kushtet për të siguru leje ndërtimore dhe si rezultati kësaj pune ndërtimore nuk ka mundur të zhbillohen, dhe më thonë, punimet si pas planit dinamik, sepse ato ishin ndërprer nga inspektorati i Ministrisë e Mjedisit, klarifikimit hapsinor dhe infrastrukturës në muajin prill 2022. To jenë disa nga të gjetra cilat i kam listu të stadiumi Mitrovicës, vazhdoj me stadiumin e qytetit Gjilanit, me të gjeturat nga zyra kombëtare. Stadiumi i qytetit të Gjilanit ishte ndërtuar në vitet e 70-ta dhe dikur e gëzonte epitetin e një prej stadiume me fushën më të mirë, mirë po një gjendje e tillë nuk është edhe sot. Në vitin 2016 është nënshkruar memorandum në mes të Ministrisë së Kulturës dhe Komunës së Gjilanit ku projektin ideor, prokurimin do i udhëheqte komuna, kurse Ministria e Kulturës do ndonte mjetet financiare. Të gjeturat nga zyra kombëtare janë mangësi në projektin ideor dhe atë kryesor. Po ashtu, projekti ideor dhe kryesor është dashur të dërgoj Ministria e Kulturës dhe UEFA për ta diskutu dhe vlerësu nëse projekti plotëson kriteret për të klasifiku qoftë edhe për kategorinë e ditë, si dhe për të marrë rekomandimet për përmirësimet eventuale në projekt. Mos trajtimi me kohë i çështjeve pronësore. Në kuadër të lokacionit të stadiumit janë 7 parcela private, të cilat kanë një hapësirë me rreth 83 ari. 4 parcela janë pjesërisht të zgjidhura, ndërsa 3 prej tyre presin të zgjidhen nga ana e komunës. Besoj që në këtë aspekt kryetari zotri Alban Hyseni do të na jap një sqarim a ka pas avancim në këtë gjendje. Mos respektimi i kriterëve për pajisje me kushte dhe leje adekuate ndërtimore, ndryshimet të konsiderushme në disa pozicionet të kontratës. Nga analizët të cilën e ka bërë zyra kombëtare e auditimit, është vërejtur se vlera e kontraktuar për pozicionet caktuara ka qenë 114.205 euro, ndërsa vlera e realizuar e ndryshuar me amendamentim për pozicionet e njëta ishte 972.330 euro. Çka do të thotë, është në kundërshtim të plot me ligjin, që e ka të i kalim deri në 755%, dhe më thonë, vlerës. Prandaj, oferta fituese më shtrejt në realizim se oferta tjera, pas amendamentimit kontratës, tregon se prokurimi nuk e ka arrit qëllimin arsituar, dhe më thonë, të mjetëve në aspektin ekonomik dhe vlerën për paran e shpenzuar, pasi që komuna e Gjilanit kishte paguar 290.680 euro më shumë se sa të të pakunte, po të kishte bërë planifikim dukur fillimisht. Ndërsa stadiumi 3, që është mostër e zyrës kombëtare, është stadiumi i qytetit Gjakovës, po ashtu edhe ky projekt nuk i plotëson kriteret për stadium të kategorisë 4, ka mangësi që e kanë përcjellë hartimin e projekteve ideore dhe kryesore,
ka munges të dokumentat të nevojshme, si dhe refuzimi kushtëm dërtimore nga ana Ministrisë Mjedisit Planifikimit Hapsinor, që kanë rezultu me mos fillimin e punimeve në kohë për renovim stadiumit, shtyrjen e afatëve kohore për realizim kontrata projektit, apo edhe me zvoglim të kategorisë nga kategoria 2 në kategorinë, më falni, nga 4 në kategorinë 2, si dhe realizimi planit dinamik jo në nivel të kënaqshëm. Të gjetrat e cilat janë të Ministria Kulturës, Ndërrinisë dhe Sportit janë përdorimi shumë i shpesht i procedurat e negociuara të prokurimit nga Ministria për këto 3 projekte, ku edhe janë auditu 5 procedurat prokurimit, 3 procedurat për realizim punve, 1 procedur për hartim projekte dhe 1 procedur për mbikëqyrjen e punve. Nga këto procedura në 3 raste janë vërejtë se Ministria Kulturës kishte përdorë procedurën e negociuar duke i arsyetuar proceset si raste emergjente. Gjetur tjetër është vazhdimi përdorimit të procedurës e negociuar edhe për kontratër për punë mbikëqyrëse, por po ashtu gjetur se edhe një zyrtar ka qenë i njëjtë caktuar si antar i Komisionit Vlerësimit, por po ashtu edhe menaxheri i kontratës, mos rikonfirmimi informata financiare në deklaratën e nevojave, projektet për investime kapitale ishin ndesh me njëra tjetërn, si që është rasti me Lumin Mirusha në të stadiumi i Gjilane, dhe më thonë kur kanë qenë dy projekte krahas njëra tjetërës, mirë po nuk kanë qenë harmoni të plot dhe faktikisht edhe ka pengu edhe ndërtimin e stadiumi i Gjilane, po besoj që kryetari do të na e sqaroj pak më tepër. Bazë të kësaj që ka u tha, unë mundova parafërsisht mi përmbledha të gjeturat kryesore, zyra kombëtare auditimit ka dhënë gjithsej 9 rekomandime lidhe me këtë raport, e kum pa edhe planin e veprimit dhe komentet nga Ministria Kulturës, por po shpresoj do të na jep edhe sqarime tutje. Unë kam pyetje për zyrën kombëtare të auditimit, një projekt i cili ka vite që ka kaluar, do më thonë, edhe është fol edhe para 4 vite që ai stadium shpeti do të përfundohet, është stadiumi Shahin Haji Islami, pse nuk është marrë mostër, kur dihet që aty është planifikuar të investohet dikurat 9 milion euro. Ndërsa për ministrin, kam pyetje si është gjendja me stadiumet e tjera, dhe nëse ki mundësit na të regoni, a keni mujtë këtë gjendje që keni transhegu të zhblokoni këto projekte, sepse ka probleme shpronësore, ka probleme financiare dhe shumë projekte, po më nëje edhe shumë projekte tjera janë cilat kanë qalu, kemi raste edhe shumë palestra që masi inaugurohen, si që shtrasi me palestra në Lipjale, dhe më thonë që me njëren dëmtohet. Prandaj, ku gjindet, dhe më thonë, ministria gjithë këtë proces, sa ka mujtë të zhblokoj këto procese? Faleminderit. Mirë se edhe këtu. Faleminderit shumë, deputete. Atëherë, fillimisht sa i përket raportit dhe të gjeturave, po i kaloj fjallën ministrit, që të na japë fikpamjet e ti, mandej natyrisht që mund t'ju përgjigjeni edhe pyetjeve të parashtruara nga ana e deputetës, dhe mandej përfaqësues të komunave të ndryshme, po gjithashtu edhe nga zyra e kombëtare e auditimit për pyetjen e cila u parashtrua, dhe vazhdoj me debatin për raportin. Ministër? Falenderoj kryetare ndëruar, të ndëruar deputet, kryetari komunës, zyrtarët komunave, dhe të zyrës kombëtare të auditimit. Para se të kalem në sqarime, unë jam këtu me Gentiana Palaskën, që është antare kabinetit tim politik, dhe me Florin Kryeziun, që është zyrtari departamentit të sportit, i cili bashkë me këtë zotrijun tjetër kanë betë në kombe, ju kësha lutë nëse mundim ju kryu kushte minimale që të pak të në të ulen, se nuk besoj që kam e qeni shkurt këtë diskutime këtë takim sot këtu. Ndërsa se i përket raportit të zyrës kombëtare të auditimit, unë përjap sqarimet në lidhje me veprimet që janë ndërmarë për këtë 3 stadiume që me qenë sa ma konkret dhe me e orientu diskutimin në mënyrë sa ma efikase. Një pjesë e mire rekomendimeve të zyrës kombëtare të auditimit me cilat pajtomi plëtsisht, bilet disa unë të pak të më konsideroj që janë shumë të nënkuptushme për me qenë pjesën i raportit të tilë, si kur ajo që thëtë mos i nisni procedurat e prokurimit, pa u siguru që janë kry shpërnësimet, lejet e të tjilë. Shumë të nënkuptushme, për fatkecisht, praktika dhe veprimet kanë qenë aq absurde në disa raste që kemi përfundu edhe në rekomendimet të këtila.
po e filloj me stadiumin e Zilanit, ku shkëputja kontratës me operatorin që ka qenë duke i realizu punimet, në koordinim me komunën e Gjilanit, është bërë para se të publikohej raporti zyres kombëtare të auditimit, sepse ne kemi qenë të informuar, e kemi bërë analizat e nevojshme, dhe kemi parë te kalimet, shkelet dhe problemet me atë kontratë, pra është bërë shkëputja asaj kontrate, dhe këto shkelje pasaj janë konstatuar edhe me të drejtë nga zyra kombëtare e auditimit në raportin e publikuar vitin e kaluar. E kemi bërë analizën e gjendjes, prerjen pra, dhe kemi nisë procedurë prokurimit të hapur të regullt për kontraktimin e operatorit për hartimin e projektit zbatues, sepse për fatë të keqë, në këtë stadium, donë se kishte kontratë për zbatimin e punimeve, nuk kishte një projekt zbatues final për kategorin 4 të këti stadium. Ajo procedur ka përfundu, studio projektuse ka hartu projektin zbatues, dhe ne në bashkëpunim me Ministrin e Financave e kemi ndarë tashmë bugjetin e nevojshëm, që është rreth 15 milion euro në kornizin e fatmesme të shpenzimeve, dhe në dakordim me komunën kemi bërë memorandum ku komuna i zhvillon procedurat e prokurimit. Tashmë jemi në fazën pak para hapjes së ofertave, për çka besoj kryetari mund të na njoftoj më hollësisht. I kemi trajtu seriozisht edhe rekomandimet e tjera të ZKA sa i përket kategorisë, konsultimit me UEFA-n edhe të tjera, sidomos në fazën e hartimit të projektit zbatues, jemi siguru që standardet e UEFA-s dhe konsultimi me ekspert certifikuar të UEFA-s të jenë pjesë e asaj procedure. Pra për me e rumbullaksu Gjilanin, është kaput kontrata me operatorin e kaluar, është zhvillu procedura për hartimin e projektit zbatues, ka përfundu projektit zbatues, është siguruar buxheti total dhe tashmë komuna për zhvillon procedurën e kontraktimit të operatorit për rinisjen e punimeve në stadiumin e Gjilanit. Kur jemi tek stadiumi i Gjakovës, kemi insistuar shumë që operatorit që ka kontratën për ndërtimin e një pjesët stadiumit, sepse kështu ka pas qenë kontrata, vetëm për një pjesë stadiumit nga Ministria, faza e parë, pasi që aktualisht komuna është të e zhvillu një fazë tjetër, në një pjesë tjetër stadiumit, me një procedurë dhe buxhet që e kanë siguru vetë. Kemi insistuar shumë që ajo kontratë të zbatohet, por operatori ka qenë papërgjegjshëm. Për kundër insistimeve tona, sigurimit buxhetit dhe kredit mbështetjes, operatori na e ka dhënë kredit dëshmit, që nuk është i interesuar të vazhdoj, dhe tashmë e kemi edhe rekomandimin për shkëputjen e asaj kontrate. Është çështje e zyrës ligjore së Edion, që çështje ditësh kur ajo kontratë shkëputet. Dhe ne kemi filluar me njëherë komunikimin me komunën e Gjakovës, respektive shkretarin dhe stafin e ti. Në bugjetin e Ministrisë së Sportit, në kash, janë rreth 4 milion euro të dedikuara për përfundimin e punimeve në stadiumin e Gjakovës. Dhe në gjashëm si në rastin e Gjilanit, ndonë se të Gjakova e kemi projektin zbatues, dhe një pjesë punimeve janë duke vazhdua tje nga komuna, për pjesën që ka qenë zotuar Ministria paraprakisht, do të nënshkruajmë marrëveshje, ku Ministria siguron financimin, ndërsa komuna është dakorduar që ta zhvilloj procedurën e prokurimit për kontraktimin e operatorit, për përfundimin e punimeve në këtë stadium. Dhe rastin mbase më i komplikuar, stadiumi Adem Jashari në Mitrovic, në prill të vitit 2022, inspektoriati i ndërprem punimet, sepse konstaton që ajo kontrat është lidh me një operator për renovimin e tërësishëm të ati stadiumi, pa i siguru disa kushte paraprake, si që janë shpronësimet, kushtet ndërtimore, leja ndërtimore, dhe ndërkohë kemi zbulu që asë shpenzimet komunalive, rrymë e ujë nuk janë pagu me vite tona, të cilat kanë qenë kushtet pastaj për procedurën e lejes dhe kushtet ndërtimore në Ministrit Planifikimit Hapsinor. Edhe këtu kemi punu ngusht me komunën për me i siguru këtë dokumentet, për me përmbyllë tri vendime në qeveri për shpronësim,
për dy trepça, trepça SHA dhe trepça NP, dhe kushtet ndërtimore janë marë, janë siguru, ndërkohë është hartuar dhe aty projekti zbatues, sepse nuk ka qenë hartuar projekti zbatues, dhe tashmë është çështje ditësh, besoj unë, kur departamenti përkas në MMPHI do ta lëshojë edhe lejen përfundimtare ndërtimore që është faza e fundit para rinisjes së punimeve. Kontratën që kemi trashëguar me operatorin përkas kemi vendosur me e vazhdu në mënyrë që të fitojmë në kohë, pra në momentin që sigurohet leja ndërtimore përfundimisht nga MMPHI, kontrata është aktive, operatori është i gatshëm për të rinisur punën në këtë stadium. Buxheti është i siguruar për të gjitha stadiumet, përfshi edhe Ademjasharin. Tashmë jemi në vlerën rreth 12.5, 13 milion euro për stadiumin Ademjasharit. Por për të gjitha stadiumet, siç kemi bërë edhe me rastet e tjera të investimeve kapitale, mund t'ju përmend edhe raste konkrete. Aty ku operatorët janë tregu serioz, kanë punuar edhe më shumë se që parashë plani dinamik, në gjithmonë kemi siguru buxhet shtesë për me i kry ato pagesa, ato pozicione, edhe në rastet e stadiumeve, sepse janë infrastrukturë shumë rëndësishme e vendit, ne du të sigurohemi që edhe buxhetet e kashit të përshpejtohen në kuptim të pagesave nëse operatorët tregohen serioz dhe i kryjnë punët më shpejt. Kjo një përmbledhje, zë kryetare, nëse i përzijet pjesës së parë pyetjeve, pastaj për çdo specifik janë këtu për t'ju përzijet. Faleminderit. Faleminderit, ministër. Nuk e di nëse mund është me liru stafin, po ka rika skemi. Këto janë kushtet me cilat punojmë. Jemi komision prej 11 antarëve, kemi veç koordinatorën, e cila me drejt refuzon me bajt ka rika prej salës në salë. Kështu që po më vjen keq, do më thonë që nuk po muj me kriju kushte. Kush dëshiron fjallën, kryetari, apo dikush tjetër prej zyra komtare auditimit kryetar, nëse mundemi vetëm pyetjes të përgjigjet auditoria, urtëna, auditore? Faleminderit, të nderuar deputat, i nderuar ministër, i nderuar kryetar dhe përfaqësues të tjerë. Zyra Kombëtare e Auditimit ka kryer domethënë raportin për renovimin dhe rikonfigurimin e stadiumeve të qytetit në këto tri qytetet. Sa i përket pyetjes së deputetës, arsyeja se si e kemi përzgjedhur mostrën ka të bëjë me që këto tri projekte ishin të lidhura kryesisht me stadiumet që i takojnë kategorisë së katërt dhe të vetmet, të cilat i kanë plotësuar disa nga kushtet në bazë të udhëzuesit të BEFAS, po ashtu janë marrë në konsideratë dhe shpenzimet të cilat janë realizuar. Faleminderit. Faleminderit shumë. Ministër, para se t'jap fjallën kryetarit Hyseni, desha të di nëse shkputjen e kontratave të cilat e keni bërë me, e mbanë, mandej mas fjallës në përgjigjesh, me operatorët ekonomik të cilat nuk i kanë kryu obligimet, disa dhe më thanë me kërkesën nga ana juj ose komunave dhe të tjerë me kërkesën e tyre ose insistimin e tyre, po më intereson cilat janë masat penalizuse që janë marë, a ka mundësi që të njëjtit të fitojnë tender nga organizatat buxhetore. Sepse mendoj që dhe praktika e mos penalizimit të operatorëve ekonomik të cilët nuk i kryen punët, po na dërkon drejt zvarritjes së implementimit të projekteve kapitale. Po ja jap fjalën mandej, domethënë kryetar urdhë. Faleminderit kryetarit, të nderuar deputet, të nderuar ministër, përfaqësues komuna dhe zyra kombëtare auditimit. Ju faleminderit fillimisht për ftesën e juaj që të jem pjesë e kësaj mbledhje të komisionit për trajtimin e raportit të zyrës kombëtare të auditimit lidhur me ndërtimin dhe renovimin ose rimodelimin e stadiumeve të komunave ose qyteteve tona. Nëse më lejoni, unë kisha bërë vetëm një përshkrim të shkurtër e të shpejtë të veprimeve tona si komunë në raport me çështjen e stadiumit. Fillimisht është shumë e rëndësishme ta kuptoni, ta dini që në të gjitha veprimet që i kemi bërë, kemi qenë në dakordim të plotë edhe në koordinim të plotë me Ministrinë e Kulturës. Unë personalisht fillimisht kam filluar me disa takime që i përfshin edhe palët e tjera nga jashtë, jo domos vetëm ministrinë ose punëkryesin. Pra këtu kanë qenë klubet sportive dhe grupet e tifozëve që kanë qenë të shta përfituesit direkt e më të mëdhaj të këtij projekti. Më pas e kam takuar menaxherin e kontratës, hartuesin e projektit si dhe punëkryesin. Në këtë takimin e fundit me punëkryesin është më rëndësi të theksohet një çështje që
pas takimit që e kemi mbajt, i njëjti e ka dërguar një email të konzyrtarisht, ku i kërkon dy parakushte kryesore në mënyrë që ta përmbyllë kontratën brenda vitit. Ai ka kërkuar që t'i dorëzohet projekti final dhe detaj ose zbatues, gjë që nuk i kemi pasur dhe nuk ekziston ende sot e kësaj dite. Pra, fjala për projektin e vjetër, jo për atë që foli ministri që është hartuar projekti i ri. Si dhe ka kërkuar që të sigurohet buxheti i plot, gjë për cilën kemi qenë gatshëm edhe atëherë, e vazhdojmë sot të jemi edhe sot e kësaj dite që të sigurojmë buxhetin. Ndërkohë me hartuesin e projektit ka qenë problemi tjetër sepse në procesin nga viti 2016 tutje nga komuna Gjilanit, respektivisht nga kryetari i komunës, është kërkuar që projekti të kalohet nga kategoria 2 në kategorinë 4. Me që rast do të kërkojë edhe inicimin një procedure tretë hartimit të projektit, e po ashtu edhe procesi i ri hartimit të kontratës për ekzekutim të punimeve, gjithë cilat nuk kanë ndodhur, por është vazhduar me kontratën e njëjtë që të kërkohet ndryshimi i projektit nga kategoria 2 në kategorinë 4. Pas gjithë këtyre takimeve, bashkë me Ministrinë e Kulturës është bërë një analizë e projektit. Unë po flas për Gjilanin, po ministri e konfirmoi njëherë se është bërë për të gjitha projektet. Pra në analizën që e kemi bërë ne atëherë, thujse të njëjta të gjetura janë edhe të konfirmuar në raportin e zyrës kombëtare të auditimit, pas së cilës me datën 28 korrekt të vitit 2022, ne kemi arritur një marrëveshje me kompaninë për hartim për ekzekutim të punimeve që të shkputet kjo kontratë. Një element tjetër ndoshta që nuk është përmend në raportin e zyrës kombëtare të auditimit, është do të thoja gabimi i parë që është bërë në raport me stadiumin e qytetit tonë. Pra për ndërtimin e stadiumit të qytetit është lidhur kontratë kërniz, e jo kontratë siç është e zakonshme po për përfundimin e projekteve në investime kapitale. Kontrata kërniz kanë kuptuar që brenda 3 viteve pas lidhjes së kontratës, Ministria e Kulturës përmes komunës së Gjilanit është dashur që të kryjë pagesën e plot të kësaj kontrate. Me që rast deri në fazën kur ne kemi ndërprerë kontratën, do të nënkuptonte që mbi 800.000 euro do të paguheshin pa u ekzekutuar të gjitha punimet që kanë qenë të parapara në kontratë. Pra, përmes shkputjes së kontratës me punëkryesin, janë kursyer, le të themi, nga buxheti i Republikës së Kosovës mbi 800.000 euro të punimeve që nuk janë ekzekutuar deri në atë kohë e që do të pritej të ekzekutoheshin ndërkohë, megjithëse kontrata do të skadonte në fund të vitit 2022. Me që rast punëkryesi do të kishte të drejtën e plotë që të kërkonte ekzekutimin edhe të kësaj pagese. Pas shkputjes së kontratës, ne kemi hartuar një memorandum të ri me Ministrinë e Kulturës, siç e përmendi edhe ministri, ku Ministria e Kulturës ka pasur për obligim dhe siç u përmend tashmë janë siguruar të gjitha mjetet për ekzekutimin e projektit, ndërkohë që Komuna Gjilanit ka marrë përsipër që të fillojë procedurat e prokurimit për stadiumin e qytetit. Në datën 11 nëntor të vitit 2023 është publikuar njoftimi për kushtet ndërtimore dhe pas 15 ditëve janë dorëzuar kushtet ndërtimore në komunën tonë. Dhe tashmë jemi në fazën finale të lëshimit të lejes ndërtimit, me që rast me lidhjen e kontratës do të jemi të gatshëm edhe që të deponojmë edhe lejen e ndërtimit. Kjo në kupton që leja ndërtimit nuk mund të shohet pa shpronësim dhe pa rregullimin e çështjeve pronësore. Pra edhe këtu jemi për kujdesur, jemi në fazën finale të përfundimit të shpronësimit edhe do të bëjmë edhe pagesën sepse kemi edhe mjetet në dispozicion që të bëjmë pagesën e të shpronësimit për pronat për cilat flitet. Megjithëse edhe këtu duhet ta keni parasysh që ka pasur ndryshime edhe tek shpronësimi sepse nuk flasim për projektin e njëjtë, pra është projekt i ri. Edhe nëse ju duhen informacione të tjera, mundemi t'i dërgojmë edhe përmes e-mailit e kjo dhe raportet e tjera të detajume nëse konsideroni të nevojshme. Jo, është tash me metra ator mos më pyetni sepse janë dy versione që ne kemi marrë si projekt ideor. Njëri prej tyre kërkon që edhe pronat e shkollave, të kampusit shkollave të mesme që janë Gjilan, që të mirën shkollave, që të jepet stadiumit me qëllim krijimi të kushteve dhe plotësimit kriteret minimale të stadiumeve të kategorisë 4. Pra kanë qenë dy verzione, njëri prej tyre ka kërku më shumë tokë, tjetëri ka kërku më pak, por me gjithati ka plëcu kriteret minimale që të kaloj edhe kualifikohet për kategorinë 4. Ne kemi zgjedhë verzionin ku japim më pak tokë edhe të shkollave, por që prapë se prapë i te kalojmë kriteret minimale të kategorisë 4 të UEFA-s. Ndërkohë që edhe ajo që përmendët ju deputetë e ndëruar më herët, që ka të bëjë me lumin Mirusha dhe stadiumin, për kriteret, ndoshta mund të flasim zyrtarët e ministrisë më tepër se sa, por kërkohet edhe rrugë e çarkullueshme për stadiumit.
Një gjë tillë nuk do të mund të bëjmë me projektin aktual të lumit Mirusha, sepse ai do të shëndrojë në shesh e jo në rrugë. Me që rast do të mbyllej rruga që është domosdoshme për të kualifikuar stadiumin në kategorinë 4. Me projektin e rrisë që tha ministri, kanë qenë në dakordim të plot edhe me federatën, por edhe me aktert e tjerë, në mënyrë që projekti i ri të plotësoj kriteret e kategorisë 4, dhe aty është e paraqartë që një pjesë e lumit që ka qenë menduar të jetë shesh, të shëndrohet në rrugë dhe në këtë formë të plotësohen kriteret e kategorisë 4. Ne kemi pasur në procedurat e tenderimit dy kërkesa për rishqyrtim, të cilat kanë përfunduar nga operatorët ekonomik në organin shqyrtues të prokurimit publik. Në javën e kaluar kemi marrë një në përgjigje, ndërka që sot, sa po më informuan që kemi marrë edhe përgjigjen tjetër, është kërkuar që të bëhet një korrigjim i vogël i dosjes, pra vetëm një kriter të ndryshohet. Kjo do të bëhet shumë shpejt edhe më pas të mund të procedojmë me hapjen e ofertave. Edhe në këtë formë, pra, nëse çdo gjë shkon mirë, unë besoj që brenda këtij muaji do të mund të lidhim kontratën e stadiumit të qytetit dhe nga fillimi i muajit mars ose nga momenti që krijohen kushtet atmosferike për punë, do të vazhdojmë punimet në implementimin e stadiumit të qytetit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Kan po po në auditore. Ante zyrën kombëtare të auditimit, kryetari tha që është bën një gabim prej zyrës kombëtare të auditimit, e që kjo nuk qëndron, sepse ne i kemi fakte që ka qenë kontratë punës e lidhur muajin tetor vitit 2017. Kush veprimi auditimit e ka mbulu periudhën 2017-2019, edhe ne i kemi trajtu, dhe me thonë, gjitha mostra që kanë bojnë për periudhën 2017-2019, e jo periudat e maherëshme. Kështu që në këtë aspekt nuk është bën gabim, por ka qenë kontratë punë e nënshkruar për atë periudhë. Dëshmit nau kanë ofruar prej komunës tjuaj. Nëse më keni ndëgjuar me kujdes, unë nuk thash gabim, thash që nuk është përmend në raport të auditimit, arsyem se nuk është përmend në tregut jo, prandaj unë nuk thash që është gabim asnjëherë, po thash që nuk është përmend në raport të auditimit, e konsideroj që është element i rëndësishëm, pa shka se jo me, jo me e vlerësu punën në raport në juj. Falë, të kapitulli 3.2.1 është e përmendur, të mangësit në projektin ideor dhe kryesor, në faqen e dytë, nëse shkoni këto, është sek që është nënshkruar një kontratë e punës. Po, unë nuk kontestova asgjë brenda raportit, vetëm thash që për projekte të tilla kapitale nuk duhet kontratë kornizë, edhe përmenda që nuk është përmendur brenda raportit të auditimit. Kjo ishte gjitha pra asme e kontestu raportin për mbajtjen ose me dhënë kritikë ndaj juve, vetëm thash që nuk është përmendur. Faleminderit, kryetar. Përfaqësues të komunës Gjakovës apo të Mitrovicës, kush e dëshiron fjalën? Hajde urdhë. Drejtor. Drejtor, urdhë. Atëherë, e nderuar kryetare, deputet, ministër, kryetar, gjithë zyra kombëtare e auditimit, gjithë të pranishëm. Komuna Gjakovës në vitin fiskal 2018 kemi fillu hartimin e projektit për stadiumin e qytetit të Gjakovës, një ndër projektet më strategjike për komunën e Gjakovës. Njëkohësisht e kemi vazhdu të gjitha procedurat tjera, ashtu që që parashtë e ligjit edhe fillimin e punimet, në vitin fiskal 2020 është hinë në bugjetin e komunës, Ministrisë e Kulturës, njëkohësisht është nda me faza për shkak të mungesës e mjetër në kornizën a fat mesme bugjetore apo kornizës trevjeqare. Në fazën e parë komuna Gjakovës, të gjitha dokumentacionet është të cekë në dhe në zyrën kontorat të dëgjimit, ja ka dërguar Ministrisë së Kulturës që të hapet procedura tenderuese nga ministria, ndërsa problemi ka qenë që në rritja çmimeve apo dhe probleme tjera teknike me operatorin ekonomik kanë ngecë faza e parë punimeve ashtu siç ka filluar në vitin 2020. Për dijenin tjuaj edhe të opinionit, Komuna Gjakovës ka vazhduar me buxhetin e vet vetanak që të financojë të dy fazat tjera që tani më janë aty pritur me Ministrinë e Kulturës që shkojmë në fazën e 4. Projekti është i detajuar, është rregulluar me UEFA në me ministrinë, kemi dakorduar që edhe këto rekomandime që marr nga ministria, ndërsa projekti i stadiumit të komunës Gjakovës apo projekti është i kategorisë 4. Për shkak që hapësira e stadionit në projekt planifikon që të ketë edhe më shumë ulse. Por një pjesë të tribunave kemi lënë pa ulse, ashtu siç janë stadionet në Evropë.
kemë rastin e Dortmundit që kanë ultrat e kanë pa ulë se heq, edhe kemë vardu me pjesën tjetër. Kronologjia është shumë e thjeshtë, neve si komun i kemë datë 2.6 milion euro dhe jenë në fazën përfundimtare të mbylljes së dy tribunave. Ministria përbësoj që nuk do të na banoj pjesën e memorandumit dhe shkojmë atutje me hap fazën e parë që kanë bërë pa u kry, dhe ti vihet një loj përfundimi që si do të mbyllet kjo projekt në komunën e Gjakovës që është jetik. Nuk kemë probleme me shpërndësime, me kushtin ndërtimore, me çështje tjera që u diskutun, po veç shkojmë atutje përbësoj që është kuta dhe kontrata me operatorin ekonomik të fazës e parë dhe me shkututje me fazat tjera të ndërruse të fazës parë. Jënë të vartu punime për fazat tjera. Faleminderit. Urna e deputetëve. Okej, vazhdojmë, ti dëgjojmë këta mandej. Faleminderit shumë, zotë Alilaj. Kush dëshiron fjallën prej komunës të Mitrovicës, zotë Tërnava, po Berisha. Urna, lutem. Shëndet e përgjithë, të ndëruar deputet, ndëruar minister, ndëruar ju pranishëm. Unë jëmë dojtori urbanizmit komunë Mitrovicës, saj përket stadiumit Adem Jashari, ndoshta përshka kompetencave që na nuk kemi pas lidhje me leje ndërtimore dhe çështjen e shpërnësimit, ndoshta kisha mujtë më ndërlidhë ma shumë, se ka qenë kompetence jona. Në vitin 2019, komuna Mitrovicës ka filluar me shpërnësimin e disa parcelave që kanë qenë në pronësi komunale me disa objekte që në vitin 2021 ato vetëm se janë rënë. Mirë po, gjatë procesit të renovimit të stadiumit në vitin 2022 në muajin prill, ne kemi qenë të informuar nga MMPHI se projektin e fjalë nuk ka leje ndërtimore, nuk ka kushte ndërtimore dhe shpërnësimet nuk janë të përfunduara. Pastaj kemi qenë komunikim tërkohën edhe me Ministrinë e Kulturës, të gjitha dokumentacionet që janë kërkuar nga Komuna Mitrovicës janë në dispozicion dhe janë pranishme në Ministri. Si drejtori e urbanizmit, së bashku me drejtorinë e kadastrit dhe të pronës, hapin e parë që kemi marrë ka qenë bashkimi i pronave afër stadiumit Adem Jashari, si dhe brendit stadiumit Adem Jashari, të cilat nuk kanë qenë të azhuruara asnjëherë. Mirë po, telashet më të mëja kemi pas me pronat e cilat janë të ndërmarjes Trepqa SH A dhe Trepqa në të, ndërsa sa i përket pronave komunale që shtrihen për rreth stadiumit dhe projekti cili do të pritet më realizu, ato para vitit, në përfundim të vitit 2023, ne veç kemi pranua dhe shumën për shpronësim që janë nga Ministria Kulturës që janë bartë në drejtorinë e urbanizmit, dhe ne do vazhdojmë, dhe më thamë, me përfundu shpronësimin me pronat që janë pronë komunale. Ndërsa pronat të cilat janë në pronësi të ndërmarjes Trepqa SH dhe Trepqa NT, që është një numër i madh i pronave, të cilat nuk janë ende as të bashkuara, as të azhuruara në komunë, nështë ta kësha pytë ministrin se ku kanë arritë me çështjen e shpërnësimit me ndërmarjen Trepqa SH dhe Trepqa NT. Kjo është, domethënë, informata pej komunës Mitrovicës. Jemi informu se ministria i ka pranu kushtet ndërtimore, në bazë plan zhvillimor që ne kemi si komunë, dhe është destinuar për stadion. Këtë pytje, deshta mja bu ministrit se ku keni arritë me shpërnësimin e ndërmarjes Trepqa SH dhe Trepqa NT me pronat të cilat janë një numër shumë i madhë, të cilat shtrihen në projektin që li pritë më realizu. Faleminderit. Faleminderit shumë, drejtor. Atëherë po e hapë diskutimin, të ndërruar kolegë deputet, a ka dikush pyetje? Po, urdhna, nën kryetarja. Faleminderit kryetare, me qenë se vetëm po diskutojmë edhe për stadiumet në Gjilan, Mitrovicë dhe Gjakov që kanë qenë dhe si mostër në këtë raport auditimit dhe përshie që janë evidentuar paregusit shumëta. Minister, më interesoj me ditë si është gjendja me stadiumet e tjera në Kosovë, për pos këtyre tri stadiumeve. Faleminderit për pyetjen. Jemi tashmë në vitin e dytë zbatimit një marrëveshje përbashkët me 16 komune, një memorandum që kemi nënshku me 16 kryetarë të komunave, ku bëjmë pjesë edhe këto tri stadiume që janë çështja e shqyrtimit sot, por edhe të tjera, për konsolidimin e infrastrukturës së futbollit në Kosovë.
Pra, fjala është për komunat Drenas, Ferizaj, Gjakov, Gjilan, Kamenic, Klokot, Malishev, Mitrovic, Pej, Prishtin, Prizren, Rahovec, Suarek, Shtime, Viti dhe Vështri. Dokumenti është ndryshuar nga kryetari të komunave përkatëse, kryetari Federatës së Futbollit Kosovës, dhe kemi një bashkëpunim shumë të ngushtë, sidomos koordinim në nivel teknik dhe profesional, me ekspertët e UEFA-s dhe FIFA-s. Në listën e stadiumeve që është aneks i memorandumit, përveç Adem Jasharin Mitrovic, ku vesh për i përgjigjëm shkurt drejtorit, edhe pagesat janë kryt të shpërnsimit, vetëm regjistrimi në agjensin kadastrale që është një operacion teknik, duhet më përmbyllë, përse që kryet, po edhe leja, si që thashtë dhe në fjallën hyrse, unë besej shumë që është që është jetë ditësh kur merët dhe punimet rifillojnë në stadiumin e Mitrovicës. Gjilani është lajmë mirë që edhe ankesa e dytë është shqyrtu dhe i është dhënë drejtim procesit, po shpresoj edhe aty zgjedhet operatori dhe rifillojnë punimet në Gjilan. Stadiumi Nacional besej me interes për të gjithë, vetëm duhet të përcaktohet përfundimisht lokacioni, dhe ky përcaktimi lokacioni duhet të jetë rezultati një masterplani cilin duhet të hartojmë gjatë verës më së largu. Pra, në kuvend së shpeti vjen ligji veçan për lojrat mesetare, ai ligji përcakton këtë veprimet përfshi e themelon komitetin organizativ dhe porositet masterplani i cili je përgjigje shumë qështjeve, por sidomos lokacionit të stadiumit nacional. Dhe në atë moment ne jemi të lirë për me njësë procedurën për ndërtimin e stadiumit nacional. Në Bërnis të Prishtinës ka njësë ndërtimi i një fushë ndimëse, kryesisht për nevojat e klubit futbolistik Prishtina. Në Pej, sepse ishte pyetja dhe deputetes, Shani Hazi Islamin Pej, nëse nuk jam gabim, nesër përfundon afati i publikimit të kontratës, pra i fitusit procedurës, dhe kontraktohet studio projektuese për hartimin e projektit zbatues për renovimin e përgjithshëm të stadiumit Pejës, dhe për këtë stadion, momentin që e kemi projektin zbatues, e nisim procedurën dhe kemi ndarë 14.5 milion euro në kornizën afatmesme të shpenzimeve. Gjakova po ashtu përmend, drejtori tha mos na vënon ministria, po ne jemi të e prit një paramas për komunës, një për logaritjet shumës dhe me njëherë e kemi edhe tekstin e memorandumit, pa ka shumë të dakordum, e në nënshkrujmë budgetin ministria, procedurën komunë, ashtu si që mi dakordu edhe me kryetarin e komunës. Stadiumi për parim thasi në Prizren, një fazë ka përfunduar, ka mbet dhe një e fundit, është shumë më vogël, për duhet të përfundojmë sepse ka të bëj me ulse, dhe disa nyje sanitare dhe pjesën e zhveshtoreve, dhe këtu po hartohet faza e fundit e ndërhyrjeve në këtë stadion për ta përmbyllur tërsisht renovimin e përparim thasit në Prizren. Në Ferizaj, jemi dakorduar bashkë me kryetarin që fillimisht bëhet përcaktimi lokacionit më të përshtatshëm, dhe kemi porositur një studim fizibilitetit, dhe operatorin e i ka sjell tri lokacione të mundshme, tani mbetet në konsultim me komunën që të përcaktohemi për lokacion dhe me të njëjtën kontratë të studimit fizibilitetit, operatori vazhdon e harton projektin zbatues për të kalu pastaj në procedurën e kontraktimit operatorit për ndërtimin e stadiumit të ri të Ferizajit. Vlera që është ndarë në kornizën afatmesme të shpenzimeve është rreth 12.5 milion euro. Por gjithmonë në mundësi për të rritë në momentin kur e kemi edhe buxhetin final. Në Shtime, stadiumi i qytetit, nuk e di nëse janë hap ofertat ose janë duke u hap ofertat, është pall procedura, ka përfundu, buxheti është 2 milion, janë dy operatorë nëse nuk gaboj në garë, por tash e presim vendimin e komisionit për të nisë dhe punimet në renovimin e stadiumit të qytetit në Shtime. Para prakisht, komuna ka siguru projektin zbatues për këtë renovim. Rahoveci, nga kryetari komunës dhe komuna jemi duke prit
vendimin përfundimtar për ndarjen e lokacionit, e njëjta vlen edhe për Suharekën, ne u kemi kërku, tash po i presim lokacionet me vendim të asamblesë, për t'i nisë hartimin e projekteve për këto dy stadiume shumë të rëndësishme për dy qytetet e Kosovës. Pra si vjet, shpresojmë shumë se do t'i kemi projektet zbatuese për të dy stadiumet, dhe si pas shumës që del nga këto projektet, besoj që nga viti arshëm dhe tutje, buxhetohet ndërtimi dy stadiumeve në Rahovec dhe në Suharek. Stadiumi i qytetit në Malishev, ne kemi mbështet komunën, ka qenë procedurë u thequr nga komunën, në kanë kërku mbështetje financiare dhe u a kemi ofruar mbështetjet nevojshme. Unë besoj që është në përfundim, në përmbyllje, renovimi i stadiumit në Malishev. Suharekën e përmendëm, shtimin e përmendëm. Dy stadiume tjera, Ferkia Liu në Voshtri dhe Riza Ljushta në Mitrovic, duhet të shkojnë në renovim. Për dhe këtu jemi në komunikim me komunat, që ti kemi projektet zbatuse për renovime, edhe pas të kalim në realizim. Por e di, sidomos nga përvoja me Mitrovicën, se atë mjeshtari me ka marrë shumë energjia, shumë kohë, por tash besoj që është koha me u fokusu pak ma shumë në të Riza Ljushta, që me nisë edhe aty procesin e renovimit. Në Klokot, në fshatin Mogil, ka nisë ndërtimi një fushë, është ma e vogël, e mbyllën për nevojat kryesisht lokale, por kjo të regon pak edhe qasën tonë të përshires të zonave që janë banume nga komunitetet jo shumic. Dhe një stadium tjetër shumë i rëndësishëm në Hogosht të Kamenicës, stadiumi i famshëm i Kikës, ku procedurat kam përfundu, por është një operator që po e zvarit rrëth 6 muj, me 3 ankesat të një pas njëshme në OSHP. Sahar po hum, po e nëzirë një asyje tjetër për me eshtu, këtu komune i zhvillu në procedurat, i ka zhvillu, ne kemi budgetin, projekti është gati, veç për e presim me dhe fjallin e fundit OSHP, që shpesoj që të kryet sa ma shpejt dhe të fillon realizimi i këti projekti. Janë 4 fusha ndimse, pra fusha më të vogla, po ndimse të rëndësishme të futbolit, në 4 lokacione, në Drenas, në Suharek, në Peje dhe në Gjelan, të cilat janë në realizime sipër, është një kontrat e stërzvaritun, sepse janë punime që ishte dashme u kry para shumë kohësh. Ne kemi parashiku verën si vjetë, si një loj afati përfundimtar, që nëse operatori nuk i përfundon këtë 4 fusha ndimse, atër do detyrohemi të shkojmë me shkëputje. Kjo është paka shumë, janë 16 komuna, 5 vite, rreth 250 milion investime për konsolidimin e infrastrukturës e futbolit në Kosovë. Faleminderit shumë, Ministër, me gjithat i gjithë fjalimi ytë, dhe më thani, i referohet kuhës ardhme, ma shumë janë planifikime dhe janë punë të cilat nuk kanë përfundu, po janë të planifikume. Gjithashtu, edhe bugjetit ju referu gjithmonë, bugjetit në kornizën afat mes me të shpenzimeve dhe për besoj që po i referuheni e kashit të fundit 2024-2026, që në fakt për mandatin e fundit një ministri nuk është shumë për të lavdru, do më thonë gjitha këto plane i keni faktikisht për një mandat të dikuj tjetër, do thotë nuk patë raportime se qka është përfundu gjatë kësaj kohë, po besoj që 3 vite kanë qenë mjaftushme për të shkputur kontratat me gjithë operatorët e pa përgjegjshëm. Ju i referu të kashit në rastin e stadionit të Gjilanit, 15 milion euro, kashit për Gjakov, 4 milion euro, dhe kashit për Mitrovic, rrëth 13 milion euro. Në ndërko që mund kujtohet vitin e kalum, do më thanë për vitin 2023, ju ministrë keni pas dikon rrëth 33 milion euro investime kapitale, nuk di sa keni arritur të shpenzoni dëri në fund, por më kujtohet saktësisht që në raportin 9 mujor të Qeverisë Republikës e Kosovës keni pas të shpenzuara vetëm 3.3 milion euro. Në njëkosisht në bugjetin e vitit 2024, nëse nuk gaboj, shuma për investime kapitale është rreth 54 milion euro. Dhe thotë, po besoj që sidomos në vitin 2024 është koha që të filloni me implementim dhe të kaloni nga planifikimet
e shumë fishta drejt zbatimit të projekteve konkrete. Po ma jep, nëse ke mundësi, dhe më thonë atë që bona ma herët pytjen, qka me operaturët e papërgjeshëm, a ka ndoni listë të zezë, edhe sa ka qenë shpenzimi investimeve kapitale për vitin 2023, Ministrisë juaj? Të falenderoj, kryetare. Se kujtë mbetet mandatin tjetër, nuk ka shumë rëndësi, ajo që faron po kujdeste maksimalisht, është që të lashet që mi kanë lënë të tjertë më smi a lënë ministrit tashëm. Kjo është, më thanë, mund maksimal për këte, edhe shumë mirë që e kemi edhe një raport të ZKA-s, që kjo më smetingu vetëm që është jeshtë qëtësime vëse ankesave të një ministrije. Po imaginojë një periud gati 2 vjeqare për shprëndësim, kushte, lender timore, pagesa, e shumë të lashet të tjera për një investim 13 milionës që ka njës 2019, e këto të lashe me cilat jemi mona 2 vjet ishte dashë me u zhjetë para se me u shpallë procedura e prokurimit, zoja kryetare. Kërë që kemi qenë para një situate shumë kështu të palakmushme, e shto këtu pandemin, shto shtrejtimin e çmimit materialet ndërtimor që të shumica operatorve e ka kryu dhe këtë hezitimin e vazhdimit të punimeve. Prandaj është plan 5 vjeqar për infrastrukturën e futbol, sepse jemi shumë të vedishëm sa kohë marrin ato. Prandaj i shtrim në kash, sepse asnjë stadium nuk mund të më përfundu brenda një viti. Dhe unë jam shumë i bindur që me këtë lloj mobilizimi që i kemi bërë, me këtë seriozitet dhe rigorozitet tash në fazën e hartimit të projekteve, shumë më pak të lashe ka me pas ministri arshëm në realizimin e këtyne projekteve dhe investimeve. Në total, realizimi buxhetit tonë në vitin 2023 ka qenë rreth 80%, të kapitalet rreth 54%. Unë nuk mendoj që është realizim i kënaqshëm, sepse ishte dashme qenë shumë më shumë, por se që thate dhe ju, në raportin non-mujor kemi qenë në 10%, dhe kemi dinamizu në 3 mujurën e fundit shumë punën, dhe kemi mbri 54%. Si vjetë, buxheti total i Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit është mbi 88 milion euro. Si përqindje, ne kemi rritjen më të madhe në gjithë qeverinë e Kosovës, si Ministri, edhe për shkak të obligimeve për lërat mesatare, por edhe për ta dinamizu punën në realizimin e këtyre punimeve, por t'jene të bindën diçka, që asë njëherë nuk ka qenë qështje neglijenësës ose mungesës e vullnetit, për kundra zi, shumë problematikat të trashëguara, shumë procedurat cilat nuk kryhen aqkollaj, sepse vetëm një shprënsim, me tri vendime në qeveri ka njëherë ta merë një vit të tërë për me u realizu si duhet. Kur jemi të qështja e operatorve të papërgjeqëm, unë besoj shumë që ajo qëfar ka gjetur ZKA-ja, në rastin e stadiumit Gjilanit, duhet automatikisht më transferu në prokurori. Thanë, nuk shok të edhe fort procedura tjera administrative, por ka shkelje flagrante, pozicionet cilat ju më pagu shumë fish ma shumë sa që është leju, dhe shkelje të tjera. Unë jo formalisht kam dëgju, por nuk mund të konfirmoj që në një procedur hetimore tashmë është në zhvillim e sipër, në lidhe me këtë stadium. Por nëse nuk ndodhë diçka e tillë shpejt, atër ne mund të dhe formalisht të marim dhe të përcjellim tutje këtë raport. Të rasti i Gjakovës, shkëputja po bëhet me marveshe, ka qenë kjo kategori operatorve që jonë anku të pandemia, të çmime, të inflacioni dhe kanë refuzu me i realizu punimet. Dhe në ekzekutiv, si si dini ju shumë mirë, procedura dhe veprimet në raport me operatorët e papërgjeshëm duhet gjithmonë me balancu me këtë nevojen e dinamizimit dhe realizimit punimeve. Për shembull, të operatori stadiumit Gjakovës, ne kemi insistu deri në fund, ja kemi kriju këtë kushtet, që me i lëviz punë të dhe me jesë për para, por nuk kanë dashtë me estutje. Me gjitha të, ne kemi për obligim me raportu në autoritetet për kace shtetnore, sahar që shkëpusim një kontratë, sahar që një operator është i papërgjeshëm me për cilë tutje si informacion, por ju e dini edhe një gjë shumë mirë, që kriteret janë shumë rigoroze për me blacklist një operator. Do të me ndodhë shumë shkelet mdoja që eventualisht të njëtit më ndemë së mujtë me përfitu në një fazë të arshme. Faleminderit.
Faleminderit shumë, Ministër. Juve sa e potencuat që, dhe më thonë, në 9 mujurin e parë keni shpenzu vitin e kalum 3.3 milion euro, ndërkohë që keni arrit deri në fund vitit me u angazhu në 3 mujurin e fundit, dhe më thonë, ka kapacitet e Ministria që me u angazhu, me rrit që pej 3 milion në 17.8 milion, kështu që po shpresoj shumë që këtu 58 milion që keni planifiku me këtë vit, të angazhoni sikur në 3 mujurin e fundit, për ndryshe, edhe ky angazhimi në 3 muaj është shumë fesh më i madh se në 9 mujor le për dëshiruese mandej duke nxitu ka mundësi që të ndodhin edhe gabimet e tilla. Përndryshe mendoj që ka qenë dashur shumë kohë më parë që ligji i prokurimit më u ndryshu edhe na me fillu me penalizimin e operatorëve ekonomik. Sa ju përket dërgimit e lëndëve në prokurori, unë ju inkurajoj edhe juve për gjetjet që i bëni në të gjitha komunat, po në të gjitha institucionet, mos i leni vetëm në diskrecion të zyrës kombëtare të auditimit, edhe pse ata flasin për 10 lëndë të cilat deri më tani i kanë dërgu, nuk e di nëse sepse nuk na raportojnë për raporte specifike se çka dhe çka nuk kanë dërgu, po mund t'i dërgoni edhe ju, pse jo, do të thonë kur i dini në detaje shkeljet. Faleminderit. Po, urdhna. Falenderoj, kryetare, pajtohem plotësisht me çfarë po rekomandoni. Pa dashtë me tinglu si kur po shfajsohem dhe po e gjej diku u fajn, sepse bashkëpunimi me komunat, edhe në këto tri stadiume, por edhe në tjerat në memorandum, është i shkëlqyshëm, është shumë i mirë. Edhe më besoj që qelësi suksesit këto kjo bashkëpunim, edhe kemi me i zhjetë bashkarisht. Por kur flasim për dinamikën e realizimit buxhetit, sidomos të kapitalet, tash informacion kështu teknik për jap, shumica e projekteve janë projekte të komunave, të zhvilluara si procedurë, si kontraktim, si mbikëqyrje, ku ministria është vetëm e zyra e fundit, ku vinë pozicionet edhe kryen pagesat. Kështu kjo angazhim ju ka njëherë ka qenë edhe në raport me komunat, jo vetëm me operatorët, për të nxitë që të realizohen punë të sillen pozicionet në ministri. Pra, edhe në rastet e reja që do t'i nisim, prapë, e zhvillon komuna një procedurë, kontrakton një operator dhe ka përgjegjësinë mos siguru që punë zbatohen. Në fund faturën në dy rafshe e paguajmë ne, si fatur pozicion, por edhe si fatur politike, kur në pytë një sa keni realizu buzetin. U komunat janë kyqe, sepse shumisa investimeve kapitale janë kontrata që realizohen nga vetë komunat. Faleminderit. Faleminderit, Ministër. Faleminderit, kryetare, përshëndetje për gjithë. U diskutu shumë edhe më bani përshtypje s'par njëherë një pytje ministrit, do shta me ditë që keni shkëput kontratat për operator dhe keni rifillu procedurat për të rindërtuar këto stadiume, a ka ndryshu kategorizimi i këtyre stadiumeve. A i keni hartuar këto si pas projekteve të ususit të UEFA-s, edhe ajo që kam bëni për shtypje, për Gjilanin i keni ndo 15 milion për stadion, për Mitrovicën 12 milion, ndërsa për Gjakovën 4 milion. A banë me ditë ashtu jenë pse ka që dalim të matë të bugjetit, apo e shini që kryetari i komunës Gjilanit në shumë punëtor, apo cila është ashtuja, të e di që na kryetari Gjilanit përmendët ma pa punëtori në këtë Kosovë, kështu që kisha me dashtë, me ditë ashtu jenë, Milin nuk jam të formë me ty, cila është arsyeja pse keni bërë këtë dallim të buxhetit? Ministër, nëse do një merë një pytje të gjithve, tani për... Apo, o përgjigjë, urdhna. Të falenderoj për pytjen deputete. Fillimisht të kategorizimi, nuk bëhet më asni projekt në ministri, qoftë edhe këto që po ribëhen, sëpse kemi të rashëgu shpesh edhe pa projekte përfundimtare, pa e kalu këtë filtrin e UEFA-s që bëhet edhe për mes Federatës e Futbolit Kosovës dhe ekspertave të licencum që ne japin dritën e gjelbër edhe për kategorizim, për edhe për cilësin e projekte në funditës, se nuk është veshme ja përcaktua për bëjmë dysha katërsh. Për edhe për kur përcaktuat kategoria, duhet me pa projekti që është hartu nga një studio projektuse, a i përmbush këtë standardet, qka i bjen dysha, qka i bjen katërsh ose tresh respektivisht, ndërsa të ndarja bugjetore asgjë për tej sa kushton me u përmbylla e punë. Pra, kur studio projektuese e ka bërë projektin zbatues të stadiumit Gjilanit, për me përfundu e ka sjellë edhe para masën dhe para logarinë, dhe ajo shumë është bugjetu.
e njëta për Mitrovicën, Adem Jasharin, dërsa të Gjakova, përshkak se komuna e realizon një pjesë, pjesa ku ministria ka qenë zëtuar, ne kemi logaritur, basë mund tjetë edhe më shumë, edhe më pak se do tjetë 4 milion. Mu po më interesan, vishë të shkon kryetori Gjilonit në partije tjetër, a kishe ndoqët bugjet? Po tash po ju pjusëm kështu, 14.5 milion peja. 12.5 milion Mitrovica. Unë po flas për Gjilonin, po e di që kryetari është më demelin në Kosovë, kështu që çka po mban përshtypje pse e ke ndokët buxhet. Në politik apo përrim në nivel profesional. Që çdoni un di edhe të ndryshëm me bisedu, po s'po do më aprisa shumë mirë kem të bisedu. Se politikisht di që shme me përgjith, po përdo profesionalisht me përgjith kretore. Ministrë, natyren se si flasin deputetet për besë nuk mojë, mojë mja u dhonë fjallën dhe mja, nuk kam shumë kompetencë, nuk është që mojë me dirigju. Deputete, a ke pytje konkrete? Minister, kështu, do më thonë, me sa e kuptova, deputetja dëshiron të di rreth kategorizimit, në qofë se bëhet fjallë për stadione, se na nuk jemi profesionista të sportit edhe mund të kemi edhe keq kuptime. A bëhet fjalë për kategoritë njëjta të stadioneve, a janë më të vogla, a ndryshojnë kapacitete e tjera, se besoj që aty e gjejmë edhe përgjigjen, në qoftë se, do më thonë, pse janë 4 milion Gjakovë dhe pse janë rreth 15 milion në Gjilan, sa është numri ulseve, sa është pjesa e bugjetit të cilin e ka zotu komuna Gjakovë, se kështu me radhë. Tash, në kuadër të marveshës më komunë dhe me federatën, ne kemi themelu një grup koordinus profesional. Tre i ka federata, dy ministrije dhe dy asociacioni komunave. Dhe kjo është grupi profesional që tashëtutje ka me vendosë për qështet kategorive, kapacitetit dhe orientimeve të tjera të përgjithshme. Sa për t'ju ilustru, ne kemi kryetarët komunave që vinë me propozime për ndërtu stadiume të përmasave, por duhet diku me e filtru ato, dhe kjo është e trupi përfaqësues ndër institucional, profesional që e bën këtë çështje, sepse pyetja në fund është kjo, për sa kategori 4 ka nevojë Kosova, sa treshe, sa dyshe për me i përmbush nevojat e brendshme më pare, dhe të garave ndërkombëtare ku luajnë edhe përfaqësuesja edhe ekipet e tjera të vendit tonë. Pra, me shembullin konkret, të sa i kemi nda për Ferizaj, sa për Pej, sa për Mitrovic, që janë ekuivalente pak a shumë, me këto Gjilanit, unë besoj që mjaftu shumë përgjigja në pyetjen nëse ka pas një farë favorizimi mbi baza partijake ose mbi bazat e tjera, janë çështje ekspertizës profesionale, kur është marrë vendimi për me shëndru dyshin në katërsh në stadiumin e Gjilanit, e kanë shëndru në katërsh, po projekti nuk e kanë bërë. Që në po i rrim besnik ati vendimi, po besim që Gjilanit duhet me qenë katërsh, pas Fadil Vokrit dhe Mitrovicës, që Kosovë një pas të pakten, tre stadiumet kategorisë 4 që i duhen edhe për përfaqësim dhe gara ndërkombëtare. Kaq është, nuk ka këtu pse Gjakova ose pse Gjilan. A ban, minister, ban me ditë që sa jeni në mandat ju, veç që jeni në përfundim të mandatit ju, cilin stadium e keni nisë edhe i keni përfundu? A mëj me ditë? Tash, në u pas njësë që shduhet në 2019, atë një shari. Për që të jëmë të folin? Po, për që të jëmë të folin? Të më thënë, me pas njësë që shduhet në 2019, atë një shari në Mitrovic, ishte dash për 2 vjetë me përfundu. Ka që tjështë është? Oshë njësë, pa i përmbush kushtet elementare. Shpërënsim, leje, kushte ndërtimore, më thonë është absurde edhe me njështë procedurë në prokurimit e lemë me lidhë kontratë, në këtë rast plus të negociumë, pa i kry këto punë, e tash, që me bëmë në karahise, me i kry punë që u dash ata me i kry para prakeshtë, dhe për me i kry këto punë, në ka marrë ko 2 vjetë. Për ndryshe, nëse shihni edhe si zotim bugjetorë, edhe si koordinim ndër institucional, edhe si ekspertize mobilizume ndërkombëtare, nuk e gjeni në asnjë moment historinë e kësaj Kosove, nga pas lufta, një seriozitet kaq të madh për me përmbyllë njëherë për gjithmonë çështjen e infrastrukturës së futbollit. Nuk e gjeni. Merreni buxhetet, krahasojeni, merreni organizimin, merreni nivelin e projekteve, nuk ka ndodhur asnjëherë. Por po ju them edhe një herë,
Unë për diçka jam rahat. Pyetjes juaj mas mirë ju përgjigjna me këtë. Ministri i Arshëm i Sportit nuk ka me i pas të lashet që i kom pasun. Dhe kjo merr shumë më shumë kohë se me e tethi e shtu këtë çështje në sa i ke nisë, sa i ke përfundu. Jo bro, shumë më komplekse se ka. Më thënë, kjo është me, që është me thënë, me dekontekstualizu edhe, urdhën? Nuk ka lidhe deputetet, nuk ka lidhe që ajo më asëmë, nuk ka lidhe. Deputetet. Edhe nëse jeni ju ministre ashme e sportit, unë jom rahat me juve në këtë rast, si ministre ashme e sportit, nëse do tjeni, që të lashet që unë i kontra shëgu, ju nuk keni me i pas, ju ves keni me sena aty më kujdes se punë kanë më ukry, edhe brenda këti afati 5 veqar, me unë byll, njëre për gjithmonë, qështja e stadiumeve, infrastrukturës e futbolit në Kosovë, një sepse është sporti ma masiv dhe ma popullor në vendin tonë, dhe dy sepse një pjesë e mirë e këtyne stadiumeve, janë edhe obligime tona ndërkomtare për lërat me zetonë. Për ndryshe, ministër të lashe kemi trashegu krejtë, sa herë që kemi ardhë në ekzekutiv, edhe besoj që nuk kanë me përfundu të lashet as me juve, dhe më thano, dikush kur të vjen, ka me pas interpretimin e vetë me gjithat, që ofte dhe nga partia juj nuk ka me i pëlqy bashkë 100% sakt që ka keni ba ju, po për mësë me pas të lashet dhe me pas njës prej zerësh, i zhdasht me e kriju një shtetë prej fillimit, dhe më thano, keni trashegu, seriozitetin që po i kushtohet infrastrukturës e sportit, është për shkak që një pjesë e infrastrukturës tjetër është përmbyllë gjatë 20 viteve të kaluara dhe mandej kalojmë te sporti, nuk ka qenë prioritet ndoshta sporti në vitin 2000, 2001, 2003, qysh është në vitin 2023. Përket, do më thamë po flas, e kemi pas një ngritje të buxhetit, falë inflacionit në masën më të madhe dhe ato mjete duhet me u shpërnda dikush, dika, ato që ka po e shohim tani, është implementim jashtëzakonisht i ulti investimeve kapitale. Prapë, do më thamë, keni përfundu 3 vjetë mandat, nuk ka projekte të cilat kanë fillu edhe kanë përfundu. Unë e besoj që ju është dashur me gjithë këtë seriozitet, keni edhe projekte të reja. Jo vetëm të vazhdoni ato, do më thanë është dashur që t'jeni në gjendje, që t'filloni ndo një infrastruktur nga zeroja, pikërisht me gjitha ato, do më thanë me letë ndërtimit dhe me procedura të duhura. Urdhna? Po, urdhna dhe mandej fjallin e ka deputeti Beqa. Unë do t'isha shumë i lumtur, si kur t'ishte realitet, kjo verzioni që sa po e përshkruat, thatë prioritet një pjesë tjetër e infrastrukturës dhe pastaj sporti. Kisha me qenë shumë i lumtur, sikur shumica këtyre projekteve të mos kishin nisur fare. Por nis Peja para 5-6 viteve, nis Zilani para 7-8 viteve, nis Mitrovica para 4-5 viteve, nis Gjakova para 3-4 viteve, asë njone nuk përfundojnë. Pra, mos t'i kishit nis me vakë, sepse jo nis keq, jo nis me të lashe, shumë ma leti kësha pasun me i nis tash edhe me i qëtutje. Po ju thom, e ko marë kontratën për zbatim, edhe kemi zbulu që nuk jo në kry procedurat para prake, para se kontratë. Ministër, me gjitha të ke... Ullësh edhe i kryna të sene. Ministër, po e ke... Që 3 vite ke pas mundësin me nis diçka të reja dhe me përfundu. E tash të diçka e re, kjo pak nuk e di ka po bazoni që s'kemi nis kur gjatë re. E keni shumë gabim. Unë e fillimisht të falënderoj zyrën auditorit e ka bërë një pasqyrim drejt gjendjes reale për vitin 2017-2019 të tri stadiumeve respektivisht në Gjakov, Mitrovica dhe Gjilan. Realisht ka shumë përveç neglizhences, dhe më thonë nga stadi pa lidhja kontratës se deri këtu ku jena tani, mbas raportit auditorit po flasim, ka shumë mangësi për shamun. Është pa kuptim të nisën projekte kur nuk ka nuk ka projekt i dorë shamull, ose thotë për shamull ose edhe tani në këtë fazë që tha kryetari i komunës Cilonit
njëtën kohë, për shembull, shtatë auditori, thotë komuna Xhilonit kishte hartuar projektin ideor dhe kryesor për renovimin e stadiumit qytetit, po ashtu edhe projektin për ndërtimin e sheshit lumi Mirusha. Thotë këto dyja tash nuk janë në harmonizim njëna me tjetrin, sepse projekti lumit Mirusha pengon stadiumin, do më thonë për shkak parkingut edhe gjërave tjera. Por me gjithatë, ministër, unë nuk po, kjo ka qenë projekt që lidh nga me memorandumin mes Ministrisë Kulturës dhe Komunave përkohëse, dhe nuk do të ndalemi për mua ishte pa kuptim, me të vërtet flasim për shpërndësim në fazën kur jemi në gjysmë punimeve. Edhe secila komunë këtu pas ka probleme të ndryshme, për shembull Mitrovica ka problem shpërndësimin, e ka dhe Xhiloni, Gjakova nuk e ka. Mitrovica thotë që kemi kry pjesën saj takon komunës, po dhe ministri deklaroi që problemin e Trepçes se kemi kry, po është problem u bartë teknikisht prona. Une kurse Gjakova konsideroj që ka vazhdu me mjetet veta, nuk ka problem pronsi, po ministria thotë të fazat që ka dosh me kry komuna, ministria ne kem shput kontratet. Une po flas tani, ministra jemi të vënuar, sepse po flasim ministrin në vitin e fundit mandatit kushtetus, kryetarët e komunave kanë hynë, ose komunat kanë hynë në vitin e tretë. Edhe ndoshta ky debat ka qenë i mirë të ndodhë pakten në vitin e dytë të ministrit, në vitin e parë të komunave, sepse është e pamundshme tash të jemi në vitin 2024, edhe ende flasim, po presim edhe shpërndësim, dhe ne e dimë se procedurat nuk janë shumë në dorë të kryetarëve të komunave, po as ministrisë, procedurat e shpërndësimit kur kanë bëjmë me pronar privat, nëse ka në Gjilan, po më duket pat edhe pronar privat. Por pyetja ime është, ministri ju thatë ka buxhet të mjaftueshëm. A keni mujtë me përcjell me buxhet për shembull komunën e Gjakovës më herët, apo nëse kompania përkohëse nuk ju ka respektu vendimet me vazhdu punën ime të dhush shef pas pandemisë apo inflacionit i cili është evident, a keni mujtë ma herët a merë një veprimin të negocioni shkputje në kontratë, sepse konsideroj që jemi vënë edhe une jam i komunës Gjakovës dhe shëtë që nuk konaj zhvillim të madhë stadiumit, dhe të këtë teme kemi bo dhe para 4 vite, kur ka qenë, do shta, zëti Gjini, ta shë kryetar mandat parë, ta shë jemi duke përfundu mandatin e dytë dhe ende jemi të ju cilë në stadium munges njetëv, për shëtë Gjakovën është munges njetëv. Kurse, unë kërkoj të respektojmë efikasitetin dhe të veprimet të i bojmë matë shpejta. Se nëse te e shkput një kontrat, po flasë ju si ministri, në vitin e 4, edhe lidhë kontratin me një qmim, aj kompania për kotëse kërkon për shamull mi ushtu 20% inflacioni, pe marë apo sa ka qenë. Ta shte e lidhë një kontrat për të njëtat pun me 3-40% ma shtrejt. Mendoj që edhe për dëmtojmë buxhetin, edhe për upim kohë, që s'ka më varë prej te shifra kontratë, sepse e në ta operatorët ekonomik që caktojnë tregën. Andoj, u tha këtu, nuk po du me bu politikë, se edhe ministri aktual ka pas frantë tri me qelë, nështa, se tha, ma mirë ishë mos të shinis të stadiumë, nuk do të nalëm këtë pjesë, jenë përgjest për kacë të komunat edhe ministria që do të flasim, por, ma si, u folë që nuk ka ndonje fillim tri të stadiumet, jo të pun tjera. A keni pas mundësi me një stadiumin që flitet, stadiumi në Drenasa, apo në Bernica, apo atë saktu vërni konkret kur dhe të njësit stadiumi ndërkomtar, alis që dhe të ndodhë në Republikë Kosovës, minister. Kurse soj përket e gjetjev, komunat një forma po tjetër jenë pajtu, këtu bo ka pak politik, edhe realisht të ne kuptoj për shambull komuna e Mitrovicë, deputete ka bërë për i kandidatit juve problemet, për i kandidatit të vetëvendosis. Qëto, sepse aje ka lidhë kontratin, për nuk përdu më nol të ashtin këtim, po kërkoj për i tri komunat për kace që në këtu prej Albanit, edhe Durimit edhe Zotit Tërnova dhe Berisha, që soj për këtë probleme komunale këta ti morin përgjësit të tjenë mafikas, kurse edhe ta respektojnë raportin auditorit së domës dëshmëri, kurse edhe ministri ti respektojnë memorandumet dhe ti përcjell me budget, sepse pa budget këtu nuk ndodhin. Kurse kompanit unë mendoj përveç veprimet, cilat jenë pa përgjeshme, tash nuk kam informat mjaftushme, përveç se duhet të shkojnë prokurori, ato duhet edhe të hynë i lisë dzez dikot, sepse nëse nuk hynë i lisë dzez, ato prap munden më shpol
fituse, sepse nuk e ndalën kërkosh edhe në prokurori, ati është një procedur tjetër. Unë nuk punole ma shumë ministrë, po kërkoj të tini ma efikas, sepse kë debat e ka pas efektin si kur dhe të kishtë ndodhur në vitin 2022 për mendimin të. Faleminderit. Faleminderit shumë, deputeti Korenica. Faleminderit kryetare për fjalën. Përshëndetje ministër, po ashtu bashkë me kabinetin i përshëndes të gjithë pjesëmarrësit, kryetaren e komunës së Gjilanit, po ashtu edhe përfaqësues të ZK-s, të cilët e kanë bërë një punë të shkëlqyeshme lidhur me raportin për të zgjetur rreth tre stadiumeve Gjilan, Mitrovice dhe Gjakov. Nëse shohim përmbledhjen e raportit, konsideroj që nëse do të kishim marrë diken praktik në një institucion të ndryshëm qeveritar, nuk do të bëheshin këto gabime që janë bërë në këto kontrata që janë lidhë. Ta zamë për shembull, të stadiumi i Gjilanit, ndryshimi ka shku në 755%. Do thënë nga 214.205 euro, për pozicionet e caktuara, shpenzimet kanë shku në 972.000, pra te i kalim 755%. Kjo nuk është veç një kesh planifikim, po është kjo është abuzim me paran publike. Dhe për këtë duhet dikush me dhe në logari, për këtë dikush duhet me shku në burg. Kjo është jashtë të gjitha regullave të programin publikë, me të cilën ne kemi në fuqin në Republikën në Kosovës. Nuk e di nëse dikush prej institucionave ka përcjell lëndë në prokurori, qoftë në anë e komunës e Gjilanit, apo vetë nga zyrtarët e ZK-s, për cilët kërkaj që të nëhepin në një informacion, por që kjo ndryshimi madhë dhe kjo vlerë ka që madhe që është abuzu me këto kontrata, po jep një pasqyrë të jo funksionimit mirë të institucioneve tona lokale. Dhe po të mos ishte bërë një prerje e problemeve të drashëgume me cilat me të drejtë ministri i paraqiti në këtë komision, ne do të kishim humbur po aqë kohë në të ardhmen dhe prapë problemet nuk do të ishin zgjidhur. Në shumë projekte të kalumës, në investimet e mëdha kapitale për objekte të ndryshme, kanë shkum 10, 12, 13, 14 vite për arsye se nuk janë përfill procedurat bazë. Qofshin ato për shpronësim, qofshin ato për projektin ideor, për planin e zbatimit, për projektin e zbatimit, për studimet e fizibilitetit që duhet para prekisht të merren parasysh. Gjitha këto shtyrje nuk i kanë kushtu vetëm bugjetit të shtetit tonë, po i kanë kushtu edhe rinisë tonë, se kemi hub vitet tona pa pasur mundësi që të avancojmë tutje me zhvillimin e infrastrukturës të cilën me të drejt e kërkojnë qytetarët e Republikës Kosovës. Dhe ashtu si që tha dhe ministri, nuk jam këtu për me mbrojt e qëndrimin e ti, por me të drejt është dashur të bëhet një prerje në mënyrë që të shkojmë me hapat sigurt dhe pa vonesa në të arme në realizimin e atyre projekteve për stadiumet për cilat ka dhe mbështetjen e UEFA-s, për mbështetjen domethënë financiare, edhe për mbështetjen teknike deri në realizimin e tyre. Në një prej të gjeturave të raportit është edhe janë rekomandime të ZK-s, janë nëntë rekomandime, për cilat si pas raportit në fund cekë që asnjëra nga palët nuk ka prezantu planin e zbatimit të rekomandimeve, që për mu është shqetësuese, sepse ka kalu, nëse nuk gaboj, gati një muaj nga publikimi i raportit, ndoshta kishim pasur ndonjë informacion pak më të detajshëm nga palët, se kur planifikohet që të përcjellet në ZKA plani i zbatimit të rekomandimeve për cilat këto të gjetura i kemi në raport. Edhe një pyetje, ministër, nuk e di sa i përket stadiumit për Ahovac, a është planifikuar diçka në kronizën e fatmesme apo pritet të kryhet një herë projekti
domethënë ideor, pastaj të shpëndahet shumë apo të alokohet shumë e caktuar. Faleminderit për fjalën kryetare. Faleminderit shumë. Po i përgjigjem në pyetjeve të dy deputetëve. Te Gjakova, a ka mujt me u shkut më herët ka mujt, por çdo shkputje vjen me rreziqet e veta, sepse shumë letë mu i mishka këto dam financiar në buzitit ministrive tona, nëse nuk jemi të kujdeshëm në hapat që i ndërmarim për shkëputje, dhe ju sigurit diçka, buzitit asnjëherë nuk është problem. Të më thënë, nëse përfundimi stadiumi Gjakovës kërkon jo vetë këto 4 që i kemi në kash, po edhe 4 të tjera, në momentin e parë që është rishikimi buzitit, sigurohen edhe atomijet, njëta vlen edhe për stadiumin e Rahovecit, për të përgjigjur pyetjes së deputetit. Do të thonë edhe në Suharekë dhe në Rahovec, në duhet çështja e lokacionit tjetë të përcaktuar, të kontraktohet studioja që bën hartimin e projektit, dhe me ato na vjen edhe shuma, sepse nuk e di mas kategorin për shembull. Nuk e di në çfarë kategorie duhet me pas stadiumi Suharekës dhe i Rahovecit, pikë së pari për shkak se janë afër njëra tjetrës, nuk janë shumë larg. E kanë edhe Malishevën edhe Prizrenin që e kanë dy, kanë një stadium të kategorisë 2, qëfar janë nevojat lokale, sa klube janë aktive, cili është potenciali zhvillimit futbolit, dhe është ky grupi koordinus, që e kemi themelu në kodet më vrandume, që duhet me i marë këto vendime. Dhe kure kemi shumën, me njëherë në momentin e parë, qoftë në rishikim, qoftë kur të artohet buzeti i ri, ose cikli jatëshëm, afat mes me shpenzimeve, buzetohet edhe Suareka, edhe Rahovec. Ministër, unë mendoj prapë edhe 4 vite me ju, mendoj e shumë, po e tona me ju se rëziqet janë, po zyrët për kohët se duhet me kohën ma fi kohët, se kurse e në bazë shka kuptova përfasusin në komunës Gjakovë, zotin Alilaj, do me thonë si kur do të kishin budget, ishin kry pjesë tjera. E unë këta thashtë që nëse ka qenë ngecjen një pjesë për të realizue projektit, atër pëse nuk ka gjetë një rrugë komuna me ministrin, që qeveria ka posë budget Republika Kosovës, që ti financej pjesën tjetër të kryut e stadiumit, kurse kjo pjesa kontestuse, apo negociusin mes kompanis, operatorit dhe ministris, të metet pending deri një shputje reale. Sepse gjdo shputje pa vullnetin e dy polve, normal që zgjidhet në gjykatë, sepse ashtu thotë edhe kontratat për kocë. Nëse mundë më kretare, sepse edhe procedura kontraktimit të dinë një drejtori e kësaj pjesët komunës ka zgjatë shumë gjatë, ka shku më shëpëja me këthim rapo, me prishet konsorciumeve të tjera, dhe në ka pas të lashe edhe aty. Nuk është ka një shumë motë të kjo punë, por këtu ka zëtim edhe financiar të komunës dhe që shumë informetar drejtori për këtë fazë kontraktume këta e kam buzetin. Por për fazën e ardhshme të pjesës e komunës, në prapë e kemi gatishmërinë që të asigurojmë atë buxhet. Tërmetet me respektu planin dinamik. Po, urna, drejtore, Alilaj. Disa shtërimet tjera sa i përket buxhetit apo projektet e stadionit të Gjakovës, e kontrata parë, faza parë që do në faza nga Ministria e Kulturës, është lidhë kontrata në vitin 2020, edhe kone planifikume në 1.3 milion euro në kontratë. Kjo kontratë është shpenzu më sa di 240 mijë euro dhe zyra kontratë auditimit e përcakton, po përderi sa s'ka mujtë ministria që ka qenë autoritet kontraktus me e shkput kontratë në dengë në këtë fazë, unë e konsideroj që kanë metë ato mjetë, ose kanë shku në suficitë dhe kanë metë pezullë edhe kanë shku tutje. Komuna Gjakovës të ju pa këtë vënesë, 2 vjeqarë ose 3 vjeqarë, se në 2019 në hinë budget stadioni i qytetit Gjakovës, i kemë budgetu 2 fazat tjera. E kemë budgetu veri lindjen dhe lindjen. Sot jemë të ju punu operatorit ekonomik me kontratë komunës e është 2.6 milion euro lera. Por, diçka që dhe isha me thonë ministrit, apo duhet më najtë në koordinim me drejtorin e financave të Ministrisë Kulturës, për të përmbyllë projekti i stadionit e qytetit Gjakovës, duhet 90 milion euro. Heke 3 milion euro të komunës, po ashtu 4 të Ministrisë, neve në vynë edhe 4 milion euro, që duhet të jetë faza përfundimtare, dhe kështu që të rrim në dakordim, që është bashkë financim, se prapë komunës Gjakovës, është jetike për komunës Gjakovës stadionit qytetit. Prapë shkojmë edhe në bashkë financim,
por edhe mos ta ken jetë gjatësin ekstreme projekte, se në Kosovë problemi është të jetë gjatësia projekte gjatë në tërtimit. Njëndër një lutje e emja për juve është edhe kur ti mirat, një bugjetet. Ne kem projekte tjera që ndodhin për shembull si vjet me kash 4 milion, vitin tjetër me kash 2 milion, mungesë të obligimet kontraktuale. Kjo është probleme kryetare. Qëtujem problemet që për ndodhin me jetë gjatësin e projekte. Faleminderit, drejtori shumë. Edhe kryetari komunës e ka kërku fjallën. Ok, mas kryetarit komunës për ja fjallën auditorës, mandej për fasuzve të komunës Mitrovicës. Faleminderit, kryetari. Është e vërtetë që në Lumi Mirusha në stadium nuk ka pas harmonim të, ose harmonizim le themi të projekteve. Për informimin e juj, edhe në Lumin Mirusha ande nuk janë bërë shpërnsimet, pra ande kemi borxhe aty. Ju thatë që debati është dashur të fillojë më herët, debati publik në kuvendin e Kosovës po bëhet sot, ndërkaq me Ministrinë e Kulturës prej momentit kur ne kemi marrë mandatin si komunë, e këta besoj edhe më herët, sepse kanë qenë thuajse një vit para nesh në mandat, e kanë trajtuar këtë problematikë, por për më ndërri ndoshta edhe më atë që tha deputeti Korenica, ju e sheni në raport që keni 755% të i kalim të përgjithshëm të kontratës, ndërkohë nëse shihni tabelat, i shihni që keni 16 pozicione, në faqen 20, 21 dhe 22, për këtyre 16 pozicioneve, në 8 për këtyre keni minus 100%, pra që nuk është ekzekutu asë njëri prej pozicioneve. Njëri prej tyre është minus 22% nga vlera e kontraktuar, ndërka që 7 pozicionet të tjera janë me tejkalime, për me kuptu, se më do kështu, gamën e problemeve që është dashur të trajtu prej ministrisë dhe prej komunës tonë këtë rast, e shihni që pozicioni F0710-5 ka qeni kontraktuar në vlerën prej 15.435 euro, ndërka që është paguar 392.905 euro. Pra në total, ka te i kalim prej 2.446% në vetëm një pozicion. Ky 755 që mu të pak tënë, kur e ledzoj këtom të inglon pak. Vënë 755%, krasi me 2.446% është pak. Vëtë se vlera, më ndaj del që 862.000 euro është te i kalim i vlerës së kontraktuar në krasi me ato që është ekzekutu. Nërka është me plëtësisht të drejtë në zyrën nga zyra kontarë auditimit, është bërë një krasi me vlerën më të favorshme, sepse këtu ka qenë tenderi më i lirë, pra kështu ka qenë procedura atëherë, është 219.000 euro, po të mirë e oferta e parë në krasi me ofertën që është përzgjedhur nga komuna. Na nuk kemi ardhur të paktën, unë personalisht nuk kam ardhur me e përcaktu fajtorën ose diçka tjetër, kemi ardhur me diskutu një raport të auditorit me gjetje dokumente të faktume, për këto ne kam një dosje të plot me vete që i tregon faturat e dorëzuara në raportin e menaxherit të kontratës, edhe gjitha tjerat, pra janë dokumentet që mund dëshmonë që shihen. Por ky te kalim për 755%, për zotin mund duket pak, kur e krahasoj me një pozicion që është 2500% te kalim. Pra është më shumë sa flagrante. Dhe kjo është arsyeja pse këtë rast punëkryesit, i cilit janë kërkuar me ekzekutu punimet, pa amandamentim të kontratës, pa ndryshim të projektit, pa projekt të detajum, nuk i vëtë do të përgjithsi, sepse i ka ekzekutu punë ashtu si që ka marë kërkes nga autoriteti kontraktus, menageri kontratës. Pra ndaj dhe është e fështirë me u shkëput kontratën një periud shumë shpejt kohore. Pra, po të shkëput e shpejt e njanë shumë, a i ka pasë drejtë dhe 800.000 euro të ja tërheq komunës, respektivisht Ministrisë të Kulturës për projekt në stadiumin gjira. Faleminderit. Më falë, kryetar, po dhe më thonë saksisht detajet nuk po i di, po unë po mendoj që edhe me shkputjet e kontratës në rastet e tila i vetë mi fitus del operatori ekonomik, sëpse ka marë ma tepër për shumë fish ma tepër për pozicionet të cilat i ka ekzekutu, ndërko që në rastet e shpeshta, dhe më thonë, a i nuk ekzekutan pozicionet të cilat i ka në kontratë të shtrejta, edhe një shkputje e tilë, dhe më thonë, për këtë unë e po pës, sëpse neve në është urgjente, nëse është nevojshme amandamentimi i ligjit të prokurimit publik në mënyrë që operator të tilë, natyrisht që përgjithës janë menagjerët e kontratës, po dhe operator të tilë, nuk mund është në fillim të procedurës me zgjedhë operatorin më të lirë, me qmimin më të lirë, dhe mandej gjatë rrugës dhe me thana i medal ma i shtrejti, në fund mos me arrit me ekzekutu edhe me të gjitha këto qmimet e shtrejta,
edhe me shkëpu të na më detyru mandej si shtet me pagu komplet një operator ekonomik tjetër. Për këtë unë po them që prej organizatave bugjetore duhet me ardhë kërkes urgjente që me undryshu ligji prokurimit publik që operatorët e papërgjeshëm t'i fusim në listat zeza. Unë s'kisha pas dëshirë që një operatorit të cilët ja shkëpus një kontratën për papërgjësi të jetë pikërisht ai i cili më shumë t'i konsiderohet në tenderat e radhës. Faleminderit. Unë provova me qeni shkurt edhe kjart në fillim. Pra, është hartu projekti stadiumit për kategorinë 2. Është fillu procedura prokurimi dhe është kontraktu projekti për kategorinë 2. Pas në shkrimit të kontratës, nga komuna, pra nga kryetari komunës, është dërguar email për ndryshim të kategorisë, nga 2 në 4. Duhet me pyet Lutfi Azirin, nuk e di unë. Do përgjigj për Lutfi Azirin së mojën, se s'jom konkretar atër. Kur është bërë kërkesa për ndryshim të kategorisë, parimisht do duhet filloj një procedurë e re për nënshkrim të kontratës për hartim të projektit, gjë që nuk ka ndodhur. E pas hartimit projekt do duhet nënshkruaj kontratë e re për ekzekutim punimeve, që kjo nuk ka ndodhur. Pra me kontratën e njëjtë fillestare të kategorisë 2, me leje ndërtimit për kategorinë 2, me gjitha problemet e shpronësimit, është vendosur me kalimin në kategorinë 4. Pra, unë personalisht nuk kam pa faj të kompanisë që ka ekzekutu punimet këtu. Pra, nuk është që kompania ka dalë ma shtrajt, por projekti ka ndryshu. E tash sigurisht, ndoshta mundu me thonë që kompania ka faj që nuk i ka ndërprej një anshëm kontratën për mos ekzekutim të punimeve, për cilat nuk ka pas as projekt e as marveshën fillestare. Kjo mund tjetë përgjësia saj. Ama në parem, në rastin e Gjilanit, përgjësia kryesore B&B autoritetin kontraktus, edhe në bim njërën se si ka vazhdu procedurat pas ndryshimit të projektit. Falënderit, ta kemi pyetje tjera. Ty ja vendos në kush. Është një mitrovica. A, më falë. A, po, në falë. Okay. Edhe auditoria pat fjallën fillimisht, mandej përfasus të komunës e mitrovicës. Unë vetëm shkurtimisht dhe ishtë ati përgjigjëm deputetit Korenica lidhur me rastet për të etësi. Zyra komtare e auditimit e ka njësin kundër mashtrimeve, e cila në gjdo përfundim të sezonës i meri trajton të gjitha raportet e auditimit dhe varësisht nga rezultatet aty ku ka dyshime për mashtrim apo për pare regullësit të mundshme, të gjitha rastet i dërgojmë në hetuesin apo në prokurori, të cilet besoj që pastaj ato i shpërndojnë në për regionet të caktuara. I trajtojmë të gjitha rastet dhe i përcjellim tutje. Mirpo një listë specifike nuk e kam tani aktualisht në bevete. Po ashtu edhe një çështje deshta të ngres, mua më vjen mirë që ky raport i ka treguar ato ndikimet e veta, mirpo kam kërkesë tek ministri dhe tek komunat përkohëse që të dërgojnë planet e veprimet, edhe pse ministri në letër konfirmem i ka shpalosur ato veprimet, të cilat do të ndërmiren, mirpo është kërkesë ligjore të na dërgohet edhe plani i veprimet, e të cilin ende nuk e kemi marrë. Faleminderit. Përfasues të komunës e Mitrovicës, urdhënoni. Faleminderit. Unë ndeshta mund të lidhem me stadiumin Adem Jashari. Më ngjon fakti që ministri e dha përgjigjen për çështjen e shpronësimeve dhe leja ndërtimore që neve na gëzon ose që qytetarët e Mitrovicës domo për fillimin e punimeve, po unë duhet të bëni pyetje ministrit lidhe me projektin e stadiumit Adem Jashari. Në vitin 2021 komuna ka pranuar një projekt i cili në vitin 2023, bazë të informatat që kemi nga ministria, ka ndryshu si projekt, është projekt tjetër, dhe këtu shtrohet pyetja si shqetësuese, do të them. Unë si ekspert i fushës ndërtimit, ju e dini shumë mirë që vitin e kaluar Mitrovica ka qenë e goditur nga vërshimet, dhe dëmet të cilat janë shkaktuar për rreth stadiumit Adem Jashari, gërmimet që kanë qenë për rreth stadiumit, çështja është, a është bërë ndonjë ekspertizë për stabilitetin e objektet në fjallë, stadiumet Adem Jashari, dhe a janë të paraqitura në projektin e ri këto dëmë që janë evidente, janë gjendje faktike, besoj që e keni pa edhe ju, a janë të argumentume në projekt që të dëmë të cilat janë shkaktu në stabilitetin e objektit, a keni bëndë një ekspertiz lidhje me këtë, nëse është bë, a ka qene nevojshme dështë edhe rritja e bugjetit për këtë projekt? Apo është vazhduar me hartimin e projektit nga zyret, ku ndodhë si shpesherë, dhe nuk janë para po këto dëmën stadium,
apo do të vazhdohet me kontrata shtesë, me punë shtesë, me... Kjo është domethënë shqetësimi. Shqetësimi kryesor është stabiliteti i objektit në fjalë, ku si ekspert i fushës, vërtet jam i shqetësuar sepse janë evidente dëmet të cilat janë shkaktuar pas vërshimeve të fundit që është goditur komuna Mitrovicës. Faleminderit. Për BES drejtor nuk i di detajet, çshtu përmend shumë i ly, po duna me verifikua dhe letë, sigurojmë edhe atë përzizje, po pak po mbon përshtypje që po e shfrytëzon këtë moment për çështje të cilat na jemi në komunikim të përhershëm dhe shumë lehtë ke mujtë me siguru këtë informacion, po ta siguron unë që si të kryet mbledhja me të dërgu, po mëse kibre kështu, dërtë me në u afru se në ju na keni në mu shumë edhe na e kena shty shpesh kështu me shumë vullnet qështje në shpënsimit, lejeve, kemi qenë, unë konë konsideru një familje, po tash a u boja ose u boja. Informata që unë e di, është që ka përfundu projekti zbatu, sepse nuk ka qeni përfundu, është e sakt. Pra është përfundu edhe në atë proces të përfundimit, po besoj që janë marë për bazë dhe këto çështje që ngritja, nëse nuk janë marë, ulëmi edhe i trajtëm të gjitha bashkë, po derën hapur edhe për çfarë do informate, kur do që kene nevoj edhe stafin politik edhe administratën i kene në dispozicion. Falënderit kryetare, përshëndetje për gjithë pranëshmit. Ne kam një pyetje lidhur jo me ndërtimin ose renovimin e stadiumit, por më shumë me mirëmbajtjen. Nëse mundet me na sqaruar ministri ose edhe përfaqësues të komunave ose kryetari se kush është institucioni përgjegjës për mirëmbajtjen e stadiumeve, pasi po shohim që ka shumë raste, për shembull Mitrovic, sipas raportit është renovuar 3 herë radhaze stadiumi, ndërsa një rast ka ndodhur në 2017 janë investuar 1.5 milion euro, ndërsa më një herë në 2018 ka pas nevojë për një projekt rinovimi të ri. Tash a është to faji i institucionit përgjegjës që nuk e kam mirë mbajtur si duhet, apo ka diçka tjetër? Nëse mundet edhe për rastin specifik përfaqësuesi i Mitrovicës më na shpjegu, po edhe për me sqaruar edhe për opinionin se kush është përgjegjës për menaxhim edhe mirëmbajtje të stadiumeve në mënyrë që më qenë sa më afatgjate, domethënë këto investime. Faleminderit. Faleminderit deputete për pyetjen. Për derisa nuk përcaktohet ndryshe ose nuk bëhet një aranzhim në një formë tjetër, çdo investim kapital i qeverisë në fund si aset, si pasuri i bartet komunës. Dhe kjo u abart edhe përgjithësim për menaxhim dhe mirëmbajtje dhe të tjera. Mirë po, në infrastrukturë të madhe, sikur stadiumet, komunat mund të kenë vështirësi dhe pastaj provojnë me zet format të tjera, sikur se ka bërë Komuna e Prishtinës me Federatën e Futbollit, por kemi përfunduar në gjendjen çfarë kemi përfunduar aty, që të mos ndodhin raste të tilla. Në çdo investim tashëtutje në infrastrukturën e futbollit, sidomos sepse aty mirëmbajtja është më problematike, ne do të ulemi veç e veç me secilën komunë. Njëherë duam ta shohim, për shembull Gjakova ka një plan për stadiumin e Gjakovës, a mund ta bëjnë vetë? Nëse nuk mund ta bëjnë vetë, si mund ta ndajmë këtë përgjegjësi, jo vetëm kuptimin financiar në fund ditës, sepse vjen edhe kapaciteti menaxhues i cili do të vendoset aty. Dhe ne në ligjin e rritësportit që besoj shumë shpejt vjen në kuvend, është në fakt në kuvend, edhe më kalon në komisione, kemi propozuar dhe me hap të diskutimin e menaxhimit të infrastrukturës sportive. Nëse keni këtu propozime edhe më të mira se çfarë kemi ne, jemi shumë të hapur me i konsideru partneritetet të ndryshme, involvim të klubeve, të sektorit privat, një farë përgjithësie ndarë mes nivellit qenor dhe lokal, sepse përkundër vullnetit shpesh, jo shpesh, po gati gjithmonë kemi pa, që komunat nuk po mrinë me i menaxhu dhe me i mirëmbajtë si duhet këto stadiume, por tash nuk është zgjidhje veç me tregu kush e ka përgjegjësinë, zgjidhje është mos me lënë atë pamje çfarë u kriju në Fadil Vukri me në përsërit. Kjo është përgjegjësia e gjithëve bashkarisht për me i zgjidhë. A teknikisht ligjërisht, këto janë ansetet që i takojnë komunën. Faleminderit shumë, a dashte më të përgjigje? Ata, a, more përgjigjen. Për mirë mbajtje. Rasti i komunës Mitrovicës që është që ka ndodhur të thotë në 2017 ka qenë investimi 1.5 milion euro, pastaj në 2018 ka pasur përsëri nevojë për renovim. Nëse mundeni me sqaru pse ka qenë domethënë kjo nevojë ka qenë shpejt pas një investimi kaq të madh. Sa i përket stadiumit, asnjëherë nuk është bërë investime si duhet në projektin fjalë. Domethënë gjithmonë është janë kanë qenë domethënë investime gjysmake.
për atë arsye domethënë nuk kemi arritur me kompletu si stadium që më mor pjesë edhe në lojra olimpike, për cilat është edhe ndërtu me vitës 70-a. Prej shumë që të investimet e fundi që të budget që e ka do minisi me përfundu dhe do shtas së nëndonu me restauru. Po jo, jo përzojmë këtë dhe të ndërtoj për fillime. Falem derit, deputetja Sadikaj, po pjarën? Jo, unë e veqë kisha përgjit që Albanës, që me pas të respektu bashkë partijoki vetë, i kishor këto zotri Ardian Gjini, sepse është një për kryetarëve të komunave, të cilët ankohet shumë në diskriminim bugjetor. Sa i përket punës së Alban Hysenit, ju duhet ta merrni shembull, sepse ka gjetë një mal me borgje, ma shumë se 10 milion euro, edhe ka investu qatë shumë edhe ka zhbukur qatë shumë projekte sa muni me marrë edhe për bozë. është shumë e vërtet që rasti ma skandaloz që ka ndodhë Republikën e Kosovës është rasti palestrës i Stogut që e kom përmenë në parlament, një palestrë që ka zgjatë me vite më ndërtu, ma shumë se 15 vite, edhe sad sportistet, handbolistet, futbolistet, basketbolistet nuk mund të zhvillojnë garat, është e të mershme është zonja Bajrami, se ato jenë taksat qytetarve në fund me të pikë kolmi, edhe mes me qenë funksion për sportistet, mu shpenzu një mal me pare, njëjtë edhe me stadiumin Shahin Haji Islami, edhe shumë projekte tjera. Mirë po në besoj edhe shpresoj që përgjithsia në procedura, në hapa, e treguar nga Ministri Qeku, do të na bëjnë nder edhe mirë si shoqëri që njëherë e përgjithmonë të vetëdijsomi që nuk shkohet në projekte emergjente siç ka ndodhur rasti me stadiumin e Mitrovicës, ku thuhet që do të duhej të ishte domethënë intervenimi emergjent dhe onë shkru domethënë kontrata në mënyrë emergjente. Duhet të trajtohet mirë, të parashihet në kornizën afatmesme të shpenzimeve, prandaj është shumë e rëndësishme sepse duhet të kemi stadiumet mirëfillta. Duhet ta bëj një sqarim. Ta kërkoj një sqarim ministër, sepse drejtori po buzëqesh edhe po aludon gjatë gjithë kohës për mungesë buxhetit Gjakovës. Do të thon për stadiumin e Gjakovës. Vetë zotri, ju s'mujnë janë nali buzëqeshe, mirë po nga njëherë gjua trupit fletë shumë. Gatishmëria e ministrit është edhe e tha decidivisht, e tha dhe publikisht, edhe besoj që ka përgjithësi për fjallën publike, kërë thotë për mungesën e buxhetit që është i gatshëm. Mirë po ju si komunë nuk i keni kryjë detyrat e juve. E dipse, ju zotri, vish pak, ju inspektorët, lutëm, e ka thonë, e ka konfirmu zyra komtare auditorit. Lutem, qyre, e ki, veç pak, unë i besoj që saj. Jo, a me të besu ty, a zonjës nga auditorit. Veç që shka ka thonë, mos sigurimi kushtën dërtimore, ka ndodhë për shkak se komuna Gjakovës nuk ishte arritur të përgatis si duhet dosjen, duke mos i plëtsu me dokumentacion nevojshën për të siguru kushtët dërtimore. Komuna Gjakovës ka apliku me ku për kushte, mirë, po nuk e kishte kompletu dokumentacionin e nevojshëm. Nga 12.000 ullëse e keni zvoglu 10.000 ullëse. Tash minister, cili do tjetë statusi ati stadiumi? Me sa e pash munges bugjetit s'ka. Pra ndaj mos u mundoni me hull fajin, me drejtu gishtin tek dikush tjetër, në këtë rast e ministria, kur ju vetë se keni kryu punën si drejtori. Nuk pe di kush ka qenë në atë kohë në hartim të ati projekti, mirë po, për shkak që keni, do më thonë, projekt, keni bo gabime, nuk i, jo, nëse konteston zyrën komtare si institucion kushtetus, atër kjo është shumë shqetësuese. Jo, përgjithësia auditorit është kur në asjel neve që të raport. Nëse unë e flasë, fjallë edhe shpifi, diçka lirisht kini të drejt me mu kundërvu edhe në forma tjera. Mirë po, unë kam të drejt, si deputete mi besu që ti raporti. Nëse këtu ka thonë që nuk e kini dërgu projektin për të hartuar, për me marë miratimin nga UEFA, që shkërkohet me standarde, e pas ta jini këthy e kini zvoglu numërin e ullseve, më falë zëtri, faje është të ju. A ka mundësi veç dhe më thanë se u bënë disa komente. Deputetet për diri sa e fillut fjalimin me akuzën që kryetari Gjini, kryetari Gjakovës nuk është prezent, ka lutë të komuna i Stogut,
e për kryetarin e Istogut nuk kem pas ftesas, nuk kemi raport auditimit, për ma tepër janë duke umba ata që ke thonë në kuvend, na e kemi konfirmu mas 5 minuta, dhe më thonë nuk është e vërtet, atje është jo, stadioni jo, jo. Funksional dhe zhvillohen gara. Palestra sportive, palestra. Gjonat, jo nuk jo palestra, lutna, a ka mësi se dëgjova të lutin, dëgjova, dhe më thonë pikërisht për atë çfarë ki fjallin, sepse a ka mësi, dhe më thonë, eftojmë ata dhe mund të bisedojmë. Për ndryshe, është shumë e vërtet që po thuaj se jemi në fushatë elektorale, por harrane që levizjen vetëvendosje e pyet me dikush për 20 vitet e kalume dhe 15 vitet e kalume dhe palestrat sportive të Istogut. Pyetja ka me qenë, çka keni bë ju? Do më thonë, kjo është pyetja, çka keni bë ju? Tash, fatmirësisht, po flasim për disa projekte dhe një raport të performancës që është më i vjetër, mirë po eja të kthehemi të raportet e sotit. Raporti për vendin, raporti progresit i Komisionit Evropian e nderuar në faqen 71, thot që ju keni nënshkru 2140 kontratat e negociume. Kontratat e negociume, 2140 kontratat e negociume. Andaj, talen fushate në anë, ashtë ta zhvillojnë punën që zhduhet. Hajde urdhë. Falënderit, kryetare, e nderuar deputete, e para kryetari Gjini, për seriozitetin e vet, ka tregu që është vetmja komunë në Kosovë, që ku ki ministri, që ka ndo buxhet për stadionin, tyra vetanoke, që sa seriozitetit tine, e plus projekte tjera. E dyta, veç absolutisht nuk është, që ku ki edhe letër konfirmimin e kryetarit komunës, që ku ki letër konfirmimin e kryetarit komunës, që ku ki këto. E dyta, sa i përket agendës pse kryetori nuk këtu, e ka konfirmu në Tiran para 10 dite ose 15 dite që komërkon atje dhe ju morë unë si profesus i Komunës Gjakovës. Pjesa tjetër me akuza që e bone është total gabim. Komuna Gjakovës më s'mi interesu stadionit qytetit, ato mjetë ka pas mi qutit ka tjetër. I kem 88 fshatra. I kem 4 paralogje plus një qytet. Po të e di që është projekt strategjik. Ne kena shku, kena investu pare të qytetarëve të Komunës Gjakovës, tyra vetanake, 3 milion euro, edhe është ty u punu. Hajde në Gjakovë këqyre. Më së fëllë për sërëtet. Asniherë nuk jam ju serioze. Gjithmonë bazona ato që ka e në servon zyra komtore auditorit. Aqë ma pak që unë e vinë nga jo fush, unë do të isha shumë e gëzuar edhe lumëtur, që sot ne të të flismi edhe për përshina olimpike, zëtri. Shumë do t'isha e lumëtur, se bjen domene në fushën time. Fushën time. Mos mi pas gjithë që to amun është zyra komtare e auditorit. Këto që keni konstatimet, po mërë kena mi bo, qyshja, po se vje mandati tjetër, e që më së bëmëra. Zyra komtare e auditimit. Alban, i qëndronim brapa konstatimit që Komuna e Gjakovës në projektin, në fjallë, ka gabu, sepse në procedurë, dhe më thonë, nuk ka kërku aprovimin e UEFA-s. Unë nuk po flasë me fjallët mija, drejtor, ju buzqeshni sa të doni, e kene sa faqe, kemi diku ka mesi, nuk pas në faqe. Komuna Gjakovska nuk ka apliku me ku për kushtë ndërtimore, por nuk e ka kompletu dokumentacionin e nevojshëm, nuk e pas në, nuk qenë ka, du më thonë, numri i faqes, edhe në fond zyra komtore, ju lutëm konfirmone që Komuna Gjakovës mos sigurimi kushtë ndërtimore ka ndodhë për shkak se Komuna Gjakovës nuk ka arritur të përgatis si duhet dosjen duke mos plëcu në dokumentacion nevojshëm për të siguruar kushtet ndërtimore. Prandaj, unë ju besoj që të në fjallëve, zotri. Që shmërë mi lecu krejtë, për që kjo është funi shka e ka dokumentu. Ta është zyra komtore, mundet mi dhonë komentet të saj. Nëse zyra komtore ka vendos një konstatim i cili nuk qëndran,
nuk qëndron, atër ju keni mujt me kontestu, keni mujt me dhon komentet, prandaj unë i besoj zyra kontore në bazë të mostrat cilat i ka marrë, prandaj unë nuk jam zotri këtu me shpif, as me thonë diçka që nuk qëndron, as mës me qenë ju serioze, prandaj është shumë e nevojshme, edhe unë gëzona shumë u kryaj stadion, jo jam pikrisht të raporti auditorit jam, jo, unë e kënë thonë edhe në përmbledhje, hajdare, edhe thashe edhe në përmbledhje. Auditoria ka fjallën edhe po mduke që po e përmbyllim, saj përket saj pike, vazhdoj me pikat e rëndës. Saj përket gjetjeve në raport, gjetjet qëndrojnë dhe të gjitha komunat dhe ministria janë pajtuar me gjetjet dhe brendine këti raportit. Mi po mua më duhet ashtoj këtu se përveç komunës e Gjakovës edhe MMPH-ia kishte refuzuar kërkesën për dhënjen e kushteve të ndërtimit për shkak se dokumentacionin ndërtimor i dorëzuar nga komuna nuk ka qenë komplet, dhe me thënë i kanë munguar dokumentet. Me këto gjetje janë pajtuar, i kemi edhe letër konfirmimet nga komunat për kaca. Ja, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Atëherë po e përmbyllim diskutimin sa i përket këtij raporti. Falenderoj ministrin, kryetarin e komunës, drejtorët e komunave dhe stafin për cjallë. Faleminderit shumë. Ministri ofroi gatishmëri veç pun, thalet kërë. Koleg, po, koleg, po e di që e përmë qëtë.